Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Në historinë e kriminalistëve të Shqipërisë, tashmë dimë që janë 33 të tillë. Kriminalisti 28 quhet Aleksandër Meksi. Është një nga personazhet më të rëndësishme të politikës shqiptare nga viti 1990, një nga pjesëmarrësit e lëvizjes së dhjetorit dhe të asaj lëvizje që vendosi pluralizmin në Shqipëri, por dhe kriminalisti i parë i pushtetit të Partisë Demokratike i ardhur si parti opozitare. Aleksandër Meksi qëndroi kryeministër nga viti 1992 deri në vitin 1997. Është një nga kryeministrat më të gjatë në detyrë, jo vetëm pas vitit 1990, por edhe në gjithë historinë e shtetit shqiptar. Por më tepër se kaq, ai ka një aktivitet dhe akademik dhe edhe sot që është në një moshë 77 vjeç, ai është aktivitet me analizat e tij në shtypin e përditshëm në portale të ndryshme për situatën politike në vend, por dhe sidomos edhe me shkrime të nivelit akademik, me studime të ndryshme për historinë e Shqipërisë, tashmë të njohura për publikun shqiptar. Unë kam kënaqësinë, ka qenë një dëshirë ime e hershme ta kem zotin Meksi në të ftuar në emisionin tim, më në fund unë realizova këtë edhe për arsye sepse ai është pjesë e historisë së kryeministëve të Shqipërisë, por më shumë është një personazh për ne gazetarët me vërtet shumë interesant. Zoti Meksi, faleminderit që keni pranuar ftesën. Faleminderit dhe juve. Tani, pyetja e parë, zoti Meksi, është që në gjithë historinë e shtetit shqiptar, ne kemi tashmë 25 vjet, po themi pluralizm dhe demokraci. Dhe më kujtohet që albanologu i njohur Robert Elsi thotë që këto janë vitet më të mira në historinë e shtetit shqiptar që nga viti 1912. A jeni ju dakord me këtë përkufizim të albanologut Elsi? Dhe si janë për ju këto 25 vite? Gjithnjë ka vite të mira, por se cili vit ka dhe gjëra që gjykohen negativisht. Aq më tepër që në pluralizm, pra kur njerëzit pozicionohen qartë me të drejta të njëjta parafërsisht në dy fronte të kundërta, dy bloqe të kundërta, shumë herë çfarë thot mirë njëra palë, pala tjetër e quan keq. Aq më tepër me shqiptarët që të drejtën e konfrontimit e kanë çik me qejf dhe të ta thonë ndryshe nga që thua ti, kështu që ka thënë Robert Elsi, ashtu ti je sigurt që një 50% do jenë kundër Robert Elsit, megjithëse jetojnë më mirë se ka jetuar përpara. Kjo do të thotë që s'ka nga ata dhe jo pak që janë në vështirësi, kjo është absurde. Kanë vështirësi dhe në vendin shumë të përparuar se ne. Ashtu si ka njerëz në vështirësi që ankohen që kjo vështirësi u vjen për nga politika dhe për këtë mund të kenë të drejtë. Ashtu si shumë për nga politika gjenden më mirë se ata të tjerët. Dhe kjo duke lidhur me historinë që nga viti 1912, a janë këto vitet më të mira? Po ta bëjmë krahasimin me periudha. Po vitet e mira janë për pozicionin politik të Shqipërisë në bashkësinë ndërkombëtare. Po. Është një shtet përgjithsisht i pavarur, nuk është se kushtëzohet nga të tjerët. Ka mbijetuar në vitet e para fal vendimës që bashkësia ndërkombëtare i dha Shqipërisë. Është e përfshirë në bloqe të themi ekonomike apo shoqërore apo dhe politike me pjesën më të përparuar të qytetërimit të sotshëm. Po. Dhe kjo sigurisht e bën dhe Shqipërinë të vlerësohet për mirë pikërisht nga kjo përkatësi dhe detyrimi për të qenë parafërsisht i njëjtë si ata të tjerët. Zoti Meksi, çfarë kemi bërë mirë dhe çfarë kemi bërë keq në këto 25 vjet ne shqiptarët? Ju keni qenë jo thjesht nga ta nismëtarët për të ndryshuar Shqipërinë, po keni qenë dhe protagonist e këti ndryshimit të madhë. Madje unë në librin tim e kam shkruar dhe ju keni lexuar që të bëje qeverisjen atë kohë kur keni marë ju qeverisjen e Shqipërisë, ishe si kur ta rithemeloheshin Shqiptar nga e para. Ka qenë një përmbysje, e kam shkruar në një artikull, të rësore dhe filloj gjithçka të ndërtohet nga e para, me gjithë se sot këtë qefe kanë të gjithë kryeministrat që ta fillojnë nga e para dhe ta thonë që po e bëjmë nga e para. Nuk di ta kemë thënë atëherë në mënyrë të vazhdueshme siç thuhet sot, po është e vërtetë një përmbysës dhe që u ka përcyer vështirësia e gjendjes jashtëzakonisht keqe ekonomike, jo vetëm nga serioziteti i reformave, po drejt ekonomisë tregut, po edhe nga ndihma e jashtëzakonshme që Bashkësia Evropiane dhe Bashkuarët e Amerikës dhe të tjerët i dhanë Shqipërisë. Sot pa kush, sepse duhet të dish një gjë që sot të themi në qoftë se për të mbajtur mend kohën e komunizmit dhe vitet e para të tranzicionit duhet të jesh mbi 45 vjeç,
është më pak se gjysma e popullsisë shqiptare. Pra gjysma, rrezik dhe ti, po jo më duket, që shkruajnë për Shqipërinë, që japin gjykime, si për periudhën e komunizmit, si për periudhën e viteve të para të tranzicionit, as nuk i kanë njohur fare, as nuk kanë idenë asaj pune. Jo, un kam pasur fat e keq, apo të mirë në këtë rast, do të thënë që ta njoh, isha 16 vjeç kur vdiqe në Verozha. E di, prandaj e bëra korrigjimin duke folur që ke mbaruar shkollën e lartë pikërisht në ato vite dhe pra ka gjëra që bëhen mirë, ka gjëra që bëhen keq. Kjo gjë ndodh në tërë botën. Me të vetmin dallim që jashtë për një muaj, dy muaj dhe gjatë fushatës elektorale, qeveria që vjen në pushtet kritikon atë të mëparshën, pasaj merret me punën e vetë dhe askush nuk merret me të mëparshën përveç se historianëve. Ndërsa këtu qeveria merret me punën e të mëparshme, po jo me të vetën. Gazetarët aq më tepër se janë pro qeverisë shumica, dihet kjo punë në Shqipëri. Kështu që është absurde të themi që s'ka gjëra të mira dhe absurde të themi që s'ka pasur gjëra të vështira. Nuk e dua ta bëj, po e përsëris, se më shahu dikush, kur thash që të gjithë njerëzit po t'i vësh së dytit t'i bëjnë, i bëjnë dhe ndryshe gjërat, masi kanë provuar që një rrugë nuk ecën për para. Zotësia është të kuptosh që kur ngec të ndryshosh rrugë, mos vazhdosh me kryeneqësi. Ka shumë sende që nuk janë bërë ashtu siç duhet, se nuk u mendua që nuk do t'jep një rezultatin, plus faktit që ne e ndërprem rrugën e 97, pra nuk mund të themi se ato reforma që u filluan u quan deri në fund dhe të gjykojmë për frutin e tyre. Zoti Meksi, ju jeni kryeminist 28 në historinë e shitë shqiptar. A jeni krenar për ato 5 vite që ju keni drejtuar qeverinë? Kam haruar që kam qenë kryeminist. Kam thënë shpesh me gazetarët këtë për të treguar që ajo që e një detyrim, një punë e bërë me përkushtim total. Mund të harrosh shumë gjëra, po të harrosh që ke qenë 5 vjet kryeminist, po nuk besoj. Në kuptimin që kam haruar, që nuk merre me atë punë që të dal të them që kam qenë kryeminist etj etj etj. Kështu në natyrën time. Aq më tepër që në moshën time ato vetëm 5 vjet janë 3-14 e kohës. Po nuk janë 5 vjet drejtor ndërmarrje zoti Meksi, janë 5 vjet kryeminist i Shqipërisë. Nuk e kam bërë zakon për të qenë krenar në përmendje gjë. Megjithatë ju thoni që e keni harruar, po unë jam shumë i bindur që ju nuk e keni harruar, nuk e besoj këtë. Edhe për faktin si një skrupuloz i botimeve, unë jam mrekulluar duke lexuar e rilexuar teksa përgatitesha për intervistën me librat që ju keni botuar, me fjalime, intervista që asnjë kryeminist nuk e ka bërë sot dhe në një farë mënyre ma keni thjeshtuar përgatitjen për këtë emision, sepse të mbledhur ashtu bashk intervista me gazetar vendas të huaj, me konferenca për shtyp, me deklarata për shtyp, intervista të dhënë për media dhe televizionet prestigjioze në botë apo dhe gjatë vizitave që ju keni qenë, i keni përmbledhur në disa libra. Për më tepër pasaj që Google i është i famshëm që të ndihmon shumë për këtë. Unë si për herë që kam rubrikën tashmë të njohur 50 fakte, kam zgjedhur 50 citime, deklarata që ju keni bërë në karrierën tuaj si politikan. Jam shumë i bindur që një pjesë të tyre ndoshta mund të kafshoni buzën, keni thënë. Një pjesë të tyre ndoshta dhe mund të keni harruar, po ato mbeten historike. Të ndjekim pjesën e parë me 50 deklarata dhe citime nga kryeminist 28 i shtetit shqiptar Aleksander Meksi dhe pastaj kthehemi për të komentuar. Pezjet deklaratat nga më të rëndësishme të Aleksander Meksit, kryeministri 28 i Shqipërisë, nga 13 prill 1992 deri 1 mars 1997. 1. Janar 1991 për gazetën Rilindja Demokratike. Partia Demokratike, qysh me krijimin e saj, shprehu publikisht opinionin e vet për domosdoshmërinë e shtyrjes së datës së zgjedhjeve, caktuar më 10 shkurt 1991. Presidiumi i Kuvendit Popullor duhet të vinte veten mbi partitë. Megjithse ka ende kohë që ky organ të heqë dorë nga një qëndrim i tillë që pengon vendosjen e pluralizmit të vërtetë në Shqipëri. Hyrje në rrugën e vërtetë të demokratizimit dhe përmirësimit të gjendjes ekonomike dhe të kuptoj se zgjedhjet e shpejtuara nuk do të jenë gjë tjetër veç se një farsë elektorale e veshur me petkun e pluralizmit politik. 2. Maj 1992, fjalë mbajtur në simpoziumin për tranzicionin, Rom, Itali. Ne nuk duam të vrasim ata që janë për socializmin, por jemi kundër ndërtimit të shoqërisë socialiste,
Të ndërgjeshëm se 46 vjet këtu dhe 70 vjet e ca në Bashkimin Sovjetik mjaftojnë për të demonstruar idet tona. 3. Maj 1992, fjala e mbajtur në simpoziumin për tranzicionin Rom-Itali. Përsa i përket ndihmave ushqimore, qeveria shqiptare i bën thirrje komunitetit evropian e nëpërmjet saj G24, që kjo ndihmë të jetë e vazhdueshme dhe të përfshijë përveç brurit, miellit, gjalpit dhe qumshtit pluhur, edhe vajin vegetal, sheqerin, sapunin dhe orizin. 4. Gusht 1992, gjatë takimit me kryeministrin e Serbisë Milan Panic. Si shqiptar, si një vend ballkanik, ne e kuptojmë se është e domosdoshme të zgjidhet çështja e Kosovës në përputhje me vullnetin e popullit shqiptar në Kosovë dhe rruga më e mirë që mund të zgjidhet është dialogu ndërmjet përfaqësuesve legjitim të Kosovës dhe qeverisë serbe në pranitë të tretëve. 5. Shtator 1992, konferencë për shtyp, Organizata e Kombeve të Bashkuara, New York. Qeveria demokratike shqiptare filloi të qeverisë vendin në një moment mjaft të vështirë, duke trashëguar një ekonomi të shkatërruar nga sistemi monist dhe centralizimi i tepruar. Megjithatë, prioritetet e qeverisë janë 3: vendosja dhe stabilizimi i rendit, i cili tashmë ka marrë rrugë, integrimi i ekonomisë drejt ekonomisë së tregut dhe orientimi i politikës së jashtme drejt hapjes me botën për të shkëputur nga vetizolimi. 6. Shtator 1992, konferencë për shtyp në OKB, New York. Lidhur me Kosovën, ne jemi për parimin e vetëvendosjes së popujve, e këtë gjë ua kemi bërë të qartë të gjitha forumeve ndërkombëtare dhe qeverive të vendeve mike në kuadrin dypalësh, duke nënvizuar se Shqipëria nuk është as pak për ndryshimin me forcë të kufive. 7. Shtator 1992, konferencë për shtyp në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, New York. Deri vitin e kaluar, Kosova ishte një nga 8 etnitetet e RSFJ. Tani që u prish federata, i takon popullit shqiptar që të vendosë për të ardhmen e tij në rrugë paqësore. 8. Shtator 1992, konferencë për shtyp në OKB, New York. Greqia ka mbajtur vetëm shqiptarët ortodok. Në 1946-ën, ajo dëboi nga trojët e tyre dhe i konfiskoi pasuritë shqiptarëve musliman, Çam, me pretekstin se ishin bashkëpunëtor me gjermanët. Aktualisht ata kërkojnë të kthehen në trojët e pronat e tyre. Qeveria greke ka rënë dakord që të rishikohen vetëm pronat. 9. Shtator 1992, konferencë për shtyp në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, New York. Ne jemi sot në fazën e rrezikut të konfliktit dhe jemi përzgjidhje paqësore. Lufta mund të imponohet Kosovës ose Shqipërisë. Ne nuk e dëshirojmë luftën. 10. Shtator 1992, konferencë për shtyp në OKB, New York. Aktualisht në Shqipëri komunistët janë konvertuar në socialistë, ndërsa një grup ekstremistësh krijoi Partinë Komuniste, programi i së cilës nuk përputhej as pak me programet demokratike. Po ashtu, gjatë zgjedhjeve elektorale, kjo parti fitoi vetëm 8000 vota nga 2 milion votues. Nisur nga programi i kësaj partie dhe veprimtaria e saj, parlamenti vendosi që ta nxjerrë jashtë ligjit. Ndërkohë, këtë veprim nuk e kundërshtuan as socialistët. 11. Dhjetor 1992. Fjala në Kongresin e FRPD-s. Do të vijojnë punimet në rrugën Veri Jug, zgjerimin e rrugës Elbasan Përrenjas, asaj Tiran-Durrës, i rrugëve sekondare dhe të jeni të sigurt që do të ndërtojnë punëtorët me rrogë dhe jo aksionet famkeqe me sistemin e angarisë mesjetare. 12. Mars 1993. Gjatë inaugurimit të Muzeut të Holokaustit në Washington, SBA. Në vitin 1993, kemi martesën e parë të një shqiptari me një vajzë hebreje, që hapi rrugën e lidhjeve të tjera martesore. Mikpritja dhe strehimi i tyre, sidomos gjatë luftës së dytë botërore, pati jehon në SBA dhe Europë. Një banor i Beratit që ndihmoi një familje hebreje në 1993-shin, tha: "Të strehojë një hebrej gjatë pushtimit gjerman ishte një lloj sikur të mbushje shtëpinë me dinamit dhe të prisje të ndodhte shpërtimi nga çasti në çast." 13. Dhjetor 1993. Fjala në kuvendin e Shqipërisë. Ka kaluar një vit nga gushti i vitit 1992, kur qeveria nisi programin e saj të reformës, dhe rezultatet edhe optimisti më i madh nga ne, zorse do t'i përfituronte këto arritje. Rënja e prodhimit është ndalur. Në 1993-shin prodhimi bushësor do të rritet me 15%. 14. Qershor 1994. Fjalë në forumin e Crans-Montanës. Shqipëria nga ana e vet e quan të domosdoshme ruajtjen e stabilitetit në rajonin e Ballkanit dhe po ashtu domosdoshme ndalimin e luftës, dënimin e agresorëve dhe moshapjen e saj në jug drejt Kosovës dhe Maqedonisë, që do thot luftë ballkanike e më tepër. 15. Nëntor 1994, intervistë në RD. Rezultati negativ në referendum duhet kërkuar te vet fushata dhe te projekti i kushtetutës, që nuk mori parasysh interesat e shtresave të veçanta të popullit shqiptar, tek qeverisja e vendit, në defektet në privatizim, në korrupsion, nepotizëm. 16. Mars 1995, në konferencën e jashtëzakonshme të Partisë Demokratike. Nëse ju doni rolin e liderit dhe nëse gjykoni se Sali Berisha po keq drejton e duhet të largohet, nuk kapse nxitoheni.
prisni kuventin për para fushatës para elektorale, dilni me platformë të re, me program të ri, dhe po ju zgjodhën për lider për të zëvendësuar Sali Berishën, halal e keni. 17. Nëntor 1995, fjala në kuvend. Sigurimi i shtetit dhe ata që vuajtën prej ti, kishën një fat që për ne është mësim për të gjithë, nëse duam të mbijetojmë si komb, që të ligjve dhe ligësis nuk duhet i shërbesh kur. 18. Nëntor 1995, fjala në kuvend. Është vështirë sot të gjesh njerëz nga persekutorët që të pranojnë në publik gabimet apo të shprehin pendesën. Përkundrazi, shumë prej tyre, këtë vënje para përgjegjësisë, këtë revokim të turpit të tyre e quajnë genocid, çka e bën të vështirë të shqiptosh fjalët e librave të shenjtë. Fali o Zot, se nuk kuptojnë se ç'kan bër. 19. Dhjetor 1995, fjala në kuvend. Nuk ndryshon lehtë fara shqiptare. Kanë mbetur të tillë pas qindra vjetësh arbëreshët, arvanitasit në dhe të huaj dhe në vende më të qytetëruara. Shqiptarët dhe pasardhësit e tyre, si kundër ne, është si të gjithë popujt, i janë nështruar lëvizjeve, dhyndjeve, e deri për të shkuar në vend të huaj. 20. Dhjetor 1995, fjala në kuvend. Asnjëherë shqiptari nuk e ka konsideruar të huaj të ardhurin, madje në mjaft raste, ku nuk ka ardhur si pushtues, apo nuk e ka dhunuar, edhe kur i takonte tjetër gjaku. Prandaj është antishqiptare dhe antihumane çdo dallim apo përbuzje për të ardhurit, të cilëve gjithnjë ju kërkohet respektimi i rregullave dhe zakoneve të vendit, ligjeve të pranuara nga të gjithë ne. 21. Janar 1996, për gazetarin Artur Zhej në Rom. Nuk besoj se ekzistojnë projekte të Shqipërisë së Madhe. Si vend i vogël që është, Shqipëria asnjëherë nuk ka synuar të përvetësojë tokat e të tjerëve, por nuk mungojnë ata që mendojnë se gjithë shqiptarët kanë të drejtë të jetojnë në të njëjtin shtet ashtu si një shekull më parë. 22. Janar 1996, për gazetarin Artur Zhej në Rom. Që në lashtësi shqiptarët nuk janë darë. Ishim një provincë romake e më pas bizantine, e më pas akoma turke, pa patur problem kufit e brendshëm. Shumica e shqiptarëve e shikon të realizueshëm një shtet shqiptar të gjithë shqiptarëve, gjithnjë në gjirin e Evropës së Madhe, pa kufit e brendshëm. 23. Tetor 1996, Mosk, fjalë mbajtur në takimin e nivelit të lartë të Bashkimit Ekonomik të Detit të Zi, Mosk, Rusi. E përsërisim edhe njëherë vizionin ton të përbashkët për perspektivën e rajonit si një rajon paqeje, stabiliteti e begative të vazhdueshme, dhe është dëshira dhe detyra jon të mos i kursejmë forcat dhe t'i japim një arritje të mëtejshme një objektivi të tillë. 24. Tetor 1996, Mosk, fjalë mbajtur në takimin e nivelit të lartë të Bashkimit Ekonomik të Detit të Zi, Mosk, Rusi. Pas fjalës së mbajtur në rusisht nga kryeministri shqiptar Meksi, kryeministri rus Viktor Chernomyrdin i bëri një ofertë që Shqipëria të blinte me çmim të lirë disa avion luftarak MiG-31 dhe MiG-33. Përgjigja e Meksit ishte: "Okej, i blejmë ne shqiptarët, por më parë na gjeni armiqtë se cilët janë." 25. Janar 1997, për Radion Zëri Amerikës. Në qoftë se me zëvendësimin e njerëzve zgjidheshin mirë punët, sigurisht që nuk ka gjë të keqe, por këta zëra vazhdojnë me metodën e kaluar dhe besoj nuk e kanë synimin te Meksi, sepse Meksi është një nga anëtarët e kryesisë së Partisë Demokratike. Është kryeministri i një qeverie ku janë njerëzit e Partisë Demokratike që zbaton programin e Partisë Demokratike. Faleminderit, kthehemi në intervistën tonë. Zoti Meksi, besoj i mbani mend këto që ndihmë. Ja se një pjesë i ke marrë aty që kanë shfrytëruar, sigurisht i mbaj mend. Ka të tjera që edhe s'mbajnë mend, mos u habit për atë punë. Un kam zgjedhur disa që do t'i rikomentojmë dhe për mua janë historike. Ju keni bërë një deklaratë, në vërtet shumë interesante, që për mua mbetet vizionare për atë kohë dhe jam habitur. Gusht vitit 1992, ju ishit kryeministër në detyrë gjatë takimit me kryeministrin Milan Panic. Si shqiptar, si një vend ballkanik, ne kuptojmë se është e domosdoshme të zgjidhet çështja e Kosovës në përputhje me vullnetin e popullit shqiptar në Kosovë. Dhe rruga më e mirë që mund të zgjidhet është dialogu ndërmjet përfaqësuesve legjitim të Kosovës dhe qeverisë serbe në pranim të të tretëve. Kjo është sikur ta thuash pak muaj më parë, pak vite më parë. Si arritët të kishit kaq i qartë në atë situatë në gusht 92 që Shqipëria vetëm shtet nuk ishte, sa kishit marrë detyrën, gjithçka ishte shkatërruar, gjithçka nuk ekzistonte dhe ju më habit që keni një vizion të qartë. Kjo ishte në ndikimin e partnerëve të huaj, e bashkëpunëtorëve të huaj, ishte një qëllim
i leadershipit Partisë Demokratike, a ishte një mendim tuaj personal, edhe për shkak të njohurive tuaje historike dhe të njohës shumë mirë të çështjes Kosovës, a çfarë ishte kaq saktë, sepse mund të kishe thënë edhe gjë ndryshe dhe sot do isha truprovuar unë që lexoja jo më ju që e kishit thënë. Të gjitha bashkë kanë ndikuar në të, domethënë nuk mund të ecësh futesh një anije që futet në port pa parë dhe anijet e tjera se ku janë se do përplaset. Një arsye. E dyta është pikë ishte më së normale që i takonte përfaqësuesve legjitim të popullit të shqiptarëve të Kosovës po? Për të kryer këtë punë në mënyrë që të bësh dhe njofja e tyre si të tillë. Dhe kjo kontribuoi dhe në ecurinë më tejshme të zgjidhjes së problemit, të konfrontimit, të ndërhyrjes së tuaj të tjera vite, shumë vite më vonë. Por kjo që edhe një rezultat i kontakteve që qeveria shqiptare pati më një herë me të gjithë përfaqësuesit e huaj që erdhën në Shqipëri dhe çdo bisedë fokalizohesh dhe në çështjen e shqiptarëve në Kosovë, keq trajtimit, mungesës të drejtave politike, të drejtave ekonomike, të drejtave më elementare njerëzore për ta. Dhe me çdo të huaj që takoheshim, kanë ardhur në atë periudhë me ministri jashtëm gjerman, anglez, kryeministra, kemi shkuar jashtë të tjera tjera, janë këto sende nuk mund të mos thueshin. Dhe ky ishte gjykimi që kishte Partia Demokratike, e cila që në fillim çështjen shqiptare e ka konsideruar që në atë programin minimal dhe në programin qeveritar ka qenë thënë. Pak kohë më vonë, në shtator, ju keni dhënë një konferencë për shtyp në New York në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe citoj: "Ne jemi sot në fazën e rrezikut të konfliktit dhe jemi në përzgjidhje paqësore. Lufta mund të imponohet Kosovës ose Shqipërisë. Ne nuk e dëshirojmë luftën." Ek, edhe kjo është shumë e tejkaluar për shtatorin e vitit 92. Ne ishim të vetëdijshëm nga një anë për gjendjen e Shqipërisë, nga një anë për të drejtat e shqiptarëve në Kosovë, me atë çka po ndodhte në Jugosllavinë e mbetur, po? Dhe mbi rregullat e përgjithshme ndërkombëtare që dhe ne kishim aderuar politikisht në to, pra në të Helsinkit, të Kopenhagenit, kartën e OKB-s, pra e dinim këto gjëra, nuk është se vinim nga rruga, sapo kishim marrë ndonjë diplomë. E thënë drejtën, politikisht nga rruga, politikisht nga rruga kishit ardhur, jo nga profesionuje, politikisht nuk kishit provuar. Nga rruga e quajta me ndonjë diplomë kështu në anglisht e kisha fjalën. Këta që jo, nuk kam. Jo, që janë diplomuar për anglisht edhe sot mund të jetë edhe ministra e tjerë e tjerë. Jo, e kisha fjalën që se në kohën kur qëmë ne duhet të dinjë rusisht. Do të pyes pak më vonë për këtë rusishtën tuaj, sepse jeni vetëm kryenisi që keni mbajtur fjalim në rusisht në Moskë. Zoti Beksi, vim pas të disa deklarata tuaj që lidhen me politikën e asaj kohe. Në mars të vitit 1995, në konferencën e jashtëzakonshme të Partisë Demokratike, ju keni thënë: "Nëse ju doni rolin e liderit dhe nëse gjykoni se Sali Berisha po keq drejton, e duhet të largohet, nuk ka pse të zitoheni. Prisi kuvendi për para fushatës para elektorale, dilin me platformë të re, në program të ri dhe për ju zgjidhen për lider dhe zgjidhen për lider duke zënësuar Sali Berishën dhe halal ta keni." Dihet tashmë për publikun, ata që nuk e kanë jetuar në atë kohë ose nuk janë informuar për atë kohë, po ja themi që ju në këtë rast e keni mbështetur Berishën, por unë kam mbështetur rregullat. Dhe shquesha të tërë din që unë isha person i cili merresh me hartimin e ligjeve, të vendimeve qeveritare në mënyrë aktive, po? Në tjetërsimin, transformimin e shtetit komunist të diktaturës në një shtet të demokracisë, pra në përmjet një sistemi ligjor u ngrit ky shtet i ri, dhe roli tim ka qenë aktiv, s'para e thonë, po unë po ta them tash me qenë se e shprove. Dhe në këtë rast u kërkova që të zgjidhet ai pretendim në përputhje me rregullat që ka një parti. A jeni penduar për këtë qëndrim që keni mbajtur duke mbrojtur Berishën sepse më pas nuk kam mbrojtur Berishën, kam mbrojtur rregullat unë. Ju e thoni si parim keni mbrojtur rregullat, po rrjedhimisht keni mbrojtur dhe keni mbështetur Berishën që ishte president atko. Para nuk shqyrtohesh Berishën atko, shqyrtohesh tjetër gjë. Po, pozicioni i kimi nuk jemi Berishën. Qartë. E para, po? E dyta detyrimi i në një vend demokratik është o mbështet strukturat, o largohesh. Kështu që nuk ka ndonjë gjë për t'u habitur për atë. Pasaj dihesh mirë që unë isha një person i cili çfarë ishte për t'u thënë, e thoshte, atje ku thuhet në forumet,
që kundërshtonja. Një citim tjetër është, edhe kjo është historike për një kryeminist, them që ne të mbijetojmë, të ligjve dhe ligësive nuk du t'i shërbejmë kur. Sigurimi shtetit dhe ata që vuajtëm prej ti, kishim një fat që për ne është mësim, që për ne është një mësim për t'i gjithë. Ju, madje, keni edhe si historian dhe si studius, keni botuar edhe shkrimi, analiza, dokumente që lidhme sigurimi shtetit. Ka një pyetje, 92-97, ju ishit kryeministër, Partia Demokratike, një forcë djathtë, ishte në pushtet. Si ka mundësi, se prandaj nuk hapen tani dosje, se nuk i hapët ju, zoti Meksi. Si ka mundësi që... Ti, pse s'hapen dosjet akoma? Ka 2 vjetë e gjysmë një qeveri, po? Që që ditën e parë thotë do hapë dosjet. Pa ditë zotë thotë hapë dosjet. Jo, pyetja ime është pse s'i hapët ju. Jo, jo, një minutë. Ka 2 vjetë e gjysmë që tenton t'i hapi, s'ka filluar t'i hapi akoma. Dhe ti je sigurt që zorë se do të hapen edhe këtë vit. Pra paska një punë për të hapur dosjet. Ne morëm qeverin kur njerëzit s'kishin bukë të hanin. Nga talloni, i cili mund të ishte tallon për Tiranën dhe nuk pranon. Ju thon tërë zoti Meksi, që ne morëm qeverin kur s'kishin bukë të hanin shqiptarët. Kështu ka thënë Nanua, kështu ka thënë Berisha, kështu ka thënë Rama. Kam idenë që kishin bukë të hanin. Përkundrazi, nga 800 gram që ke buka në 92-shin, vajtin 500 e ca në kotime dhe vazhdojnë tjetë sot e zjedhin. A është me bojt, apo është originale, ajo. Ashtu si shka njerës që kanë vështirësi, si në gjithë botën e folëm në fillim nuk duhet ta. Po? Ne morëm në dorëzim arkivat, filluam të saktësojmë, të sistemojmë, të inventarizojmë, dhe vetëm pas këti procesi mund të fillon të procesi hapjes. Por këtu gjenjehet opinioni publik po? Për të zëvendësuar lustracionin me hapjen e dosjeve. Dhe është një mënyrë makiaveliste, keq dashse, për të... Ne filluam me lustracionin. Po. Dhe sigurisht, ata që ti shef në përblogje, në për gazeta që i shajnë mua, pse dikush ja thot që i merresh leka me këtë punë, e kanë pikërisht natën ke lustracioni. Dhe po e përsëris dhe një herë, për sa kohë që nuk bëhet lustracion, për sa kohë personat përgjegjës për krimet e komunizmit vazhdojnë të na drejtojnë direkt apo indirekt. Personat që i shërbyen, bashkëpunëtorët janë hallka e fundit, dhe këtë ta kenë të qartë gjithë shqiptarët, janë hallka e fundit dhe ligji i sotëm që unë kam këtu, ai më jeshile. Por janë përgjithshme këto zoti Meksi. Një minutë. Ligji i sotëm lejon që një oficer i sigurimit të jetë në shtet dhe as presidenti i Republikës nuk ka të drejtë të pyesi atë institucionin e ri që po krijohet. Mos ka qenë gjë oficer kë, hetus, prokuror, gjyqtar në kohë komunizmi. Dakor, dakor. Po ju çse bë këtë në 5 vjet? Ne bëm lustracion. Po them 92-shit. Bëm lustracion. Sa po dosjet? Ç'do të thotë hapi dosje, mos po e marr vesh. Ti do vesh ti lexosh dosjet. Po duhet të sistemojmë dosjet ti lexosh ti. Dhe po të kujtoj ç'e thot për hapjen e dosjeve Fatosklosi. Para 6 muajsh. Në qofse ndo kush e ka për merak të diqte të thotë dosjen e tij. Po. Dhe dosja e tij ruhet, le t'ja japim. Ne sistemuam dosjet, ato shifra që jepim ne jepim edhe sot. Ti e di mirë që shumica dërmuese e dosjeve janë likuiduar, un kam botuar një artikull. Irakli Koçollari kundërshton këtë. Edhe sot. Se dihet procesi i tij dhe janë në 4 kopje ka thënë. Në intervistë unë e kam. Ne tregoj ku janë, se mos i ka dhe ai në shpinën e tij, në shpinën time, në shpinën e tjetrit. Am në vend jashtë shtetit. Na i tregoj. Po sepse janë ato mikrofilmat, janë, më thon, te arkivi i Ministrisë së Brendshme, do të thon ka disa. Po si në ato arkiva të Ministrisë së Brendshme, kur akoma s'ka një inventar të plot të tyre ashtu siç duhet. Kjo është çështje tjetër. Kjo është çështje tjetër. Ti më thua fundin, fillo fundin pa bër fillimin. Sa është numri dosjeve të zhdukura sipas jush? Thuhet që janë ja 29.000 të mbetur të llojeve të ndryshme. Dhe pikërisht puna e këtij. A arritën oficerët e sigurimit të shtetit dhe agjentët e sigurimit të shtetit të ishin të penetronin dhe të ishin afër ju zoti Meksi dhe ju i keni zbuluar në forma të tjera dhe pastaj keni marrë masat tuaja? Ata ishin aktiv, kjo dihet, kjo duku. Jo, a erdhën afër jush, deri afër jush. Edhe kishte prej tyre dhe ne bëm një pastrim në kuptimin e mirë të fjalës pastrim, ajo që quhet lustracion, që quhet pastrim, jo spastrim. Po. Dhe për këtë sigurisht jemi sharrë dhe vazhdojnë të na shajnë, sidomos kur gjenë një libër si ai Fredi Abrahamsi ankohet për këtë punë etj. Çfarë kishit me kishin diçka me librin e Fredi? Jo, dhe ai thot që ka këtë punë. Okej. Okay. Me librat e tuaja ti e di mendimin tim. Kërkoj një ndjesë për ndërprerje publicitare. Publicitet. Janar 1997 për Radion Zori i Amerikës. Emri im në PD për t'u larguar si kryeministër në këtë rast përdoret më lehtësisht për t'u kritikuar se emrat e tjerë, por në fakt qëllimi është për të synuar PD-n dhe programin e saj.
27, janar 1997, fjala në parlament. Në këto fondacione, ju siguruan depozituesve 300 milion dolar, e ngritur komisione dhe nën komisione që kanë tashmë të qartë se kemi të bëjmë me forma dhe me strukturë piramidale, që do të thotë që të futësh një dhe të marrësh dy, apo tre, dhe synimi i tyre ishte që në fund të janarit të shpërndahej kjo shumë, që është 1/3 e 700-800 milion dolarve. 28. Maj 1997, për gazetarin Blendi Fevziu, Gazeta Independent. Unë jam i gatshëm të shkoj kudo, edhe në Vlorë. Nuk jam gata që trembe. Nëse demokracia vjen duke vrarë Meksin, gabohen. 29. Maj 1997, për gazetarin Rezar Xhaxhiu, Gazeta Shqiptare. Kam qenë unë i pari që kam thirrur në zyrë Gazie Deden, Lunikun dhe Vrionin për të hetuar fenomenin e firmave në fund të vitit 1995 dhe në fillim të 96-të. Por u bën zgjedhjet e u ndërrua qeveria dhe vazhdonim ta ndiqnim me vëmendje këtë dukuri, dhe ideja jonë ishte që do të mbylleshin. Por në momentin që tham, ishte me zarar. U futën 300 milion, plus dhe kur filluan të vepronin të gjithë, u ngritën kundra. 30. Qershor 1997, për Sokol Ballën, revista Klan. Nano do të kthej paratë fajdeve, nëse do t'i marrë nga JPT ose i Partisë Socialiste, ose dikush do t'ia falë Shqipërisë, kjo nuk ka gjë të keqe. Nëse do t'i marrë nga xhepi i shqiptarëve të tjerë, kjo do të përbënte një precedent fatkeq për shqiptarët, askush nuk do të jepte më ndihmë për Shqipërinë. 31. Orif 1997, për gazetën italiane La Stampa. Gabuam në qeverisje sepse nuk kuptuam sa rrënjë të thella kishte ushtria në vendin më të prapambetur stalinist të Evropës, ndërkohë që filluam reformën ekonomike. 32. Korrik 1997, për gazetën italiane La Stampa. Gabuam gjatë qeverisjes sonë se arritëm të ndërtojmë gjykata të ndershme, sepse sipas meje, ato ishin të pavarura. Mëtej mungesa e dobësisë të policisë dhe të ushtrisë, si dhe vështirësitë ekonomike, sollën shumë pasoja. 33. Korrik 1997, për gazetën italiane La Stampa. A u favorizua kaosi nga jashtë? Sigurisht. Sigurisht që pati dhe ndërhyrje nga jashtë. Nuk kishin kaq të zot banorët e Vlorës që nuk kaluan dot urën e Mifolit, të rrezonin qeverinë, po të mos kishin dikë prapa shpine. 34. Korrik 1997, për gazetarin Yllir Akipi, Gazeta Albania. Nano premtoi rikthimin 100% të parave, në të kundërt do të quhet se mori votat me përdhun morale dhe nuk është mirë të bësh premtime me çeshje të bardhë. Ne si qeveri kemi thënë vetëm ato që mund të realizonim dhe ne i kemi realizuar. 35. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Qeveria që drejtoja kishte tre arritje dhe defekte. Për arritjet, e para futja e Shqipërisë në rrugën e demokracisë, e dyta futja e Shqipërisë në ekonominë e tregut, dhe e treta hapja ndaj botës. Për defektet, e para vështirësia në organizimin e sistemit bankar, së dyti vështirësia e koordinimit bazë qendër, së treti vështirësia e krijimit të një mentaliteti demokratik. 36. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Unë kam qenë i mendimit që zgjedhjet e 26 majit duhet të përsëriteshin në 40 zona dhe kam hartuar edhe listën se cilat duhet të ishin këto 40 zona. 37. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Nuk u rrëzua qeveria Meksin nga fajdet, ato kanë qenë një element, një sebep, siç quhet në gjuhën e Schopenhauerit, i cili thotë se i ligu do sebep. 38. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Nëse ndokush kërkon luftë civile, është detyrë e qeverisë të kundërvihet për të ndalur luftën civile. 39. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Shqiptarët merren të gjithë me politikë dhe të gjithë me rolin së paku të kryeministrit. Kështu edhe unë në vitin 1990, si të gjithë shqiptarët, po merresha me politikë. 40. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. E kishim zakon që takoshim për disa vjet rresht me Gramoz Pashko në bodrumin e tij. Pinim raki, cigare e tjerë. Shanim qeverinë. Zakon që Gramozi derisa hyri në qeveri e vazhdoi. 41. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Nuk ka shqiptar që nuk thot në jetë të isha kryeministër. Por unë nuk kam aspiruar detyra të këtij lloji. Ata që më caktuan që drejtonin Partinë Demokratike në atë kohë, të gjithë bashkërisht, menduan se për një sër rrethanash mund të isha unë personi që mund të drejtonte periudhën më të vështirë të Shqipërisë. 42. Tetor 1998, për gazetarin Blendi Fevziu, e Diela Debat. Sali Berisha në punë të përditshme nuk mund të themi se ndërhynte, por në punët e qeverisë sigurisht që përzihej në problemet e përgjithshme. Diskutohej me të, kishte problemet e caktuara që diskutoi një herë apo dy herë në ditë, bashkërisht me të tjerë, me ekspert apo pa ekspert. Sigurisht që ka patur edhe përplasje, ka patur edhe këmbgulje, nga njëra palë apo tjetra.
Unë isha nga ta që thosha se nuk ishte e drejtë. 43. Tetor 1998 për gazetarin Blendi Fevziu e Djela Debath. Persona, deputet apo ministra u ankuan te unë se ndiqeshin nga agjent të shërbimit informativ kombëtar, në mënyrë që të mos isha unë personi që çonte gjithnjë te Berisha, ankimet e të tjerëve. 44. Tetor 1998 për gazetarin Blendi Fevziu e Djela Debath. Lidhur me arrestimin e Fatos Nanos, akuza e parë është bërë nga ata që qenë në qeverinë e tij apo bashkëpunëtor të tij në 1991 deri në 1998. Ky është një proces për të cilin vendimin e dha prokuroria dhe gjykata dhe nuk mund ta japin instancat politike. Se sa në Shqipëri instancat politike ndikojnë në vendimet e gjykatave të tjera, ky është një problem më vete. 45. Tetor 1998 për gazetarin Blendi Fevziu e Djela Debath. Në procesin hetimor dhe gjykues të Fatos Nanos ka patur anë jo të rregullta. Që ndërsa drejtuesit e shtetit të sotëm votuan për heqjen e imunitetit të Nanos, unë kam ndënjur me duart poshtë. 46. Gusht 2011 për studuesen Milena Harito. Sa mund të lexosh dosjet e sigurimit të shtetit, aq mund të lexosh të vërtetën e historisë së fajdeve. Askush nuk e do këtë punë. Njëra palë zota thot, tjetra palë shfrytëzon. Njerëzit që kanë punuar në fajde vazhdojnë të jenë në politikë dhe nuk u quhet krim. 47. Gusht 1997 për gazetarin Sami Neza, gazeta Rilindja Demokratike. Ka munguar në mbledhjen e kryesisë dhe të këshillit kombëtar të Partisë Demokratike, se kur të ikin spionët e huaj dhe spionët e sigurimit të shtetit, atëherë do të vi. E kam thënë mjaft qartë, kur të ikin ferrat dhe plehrat. 48. Gusht 1997 për gazetarin Jakin Marena, gazeta Dita Informacion. Partia Demokratike do të vinë në pushtet në rast se do të ndërpresë vëllavrasjen brenda saj. Do të largoj personat që janë përgjegjës për dështimin e fushatës, për impostimin e saj, për fytyrat që ishin në fushatë dhe do të vendos meritokracinë. Fraksionet duhet të ekzistojnë dhe të përfaqësohen në përputhje me njerëzit që i mbështesin në forumet e zgjedhura. 49. Gusht 1997 për gazetarin Anila Basha, gazeta Intervista. Unë edhe gjatë kohës që kam qenë kryeministër gjatë 5 vjetëve dhe tani, nuk kam bërë më tepër se 2 ditë pushime, por ndoshta më vonë, por tani për tani nuk mund të bëj pushim. Nuk e di në këtë moshë se çdo të thot pushim. 50. Janar 2015 për gazetarin Roland Qafoku. Detyra e kryeministrit ishte një punë e jashtëzakonshme, në përgjithësi, sepse për ditë duhet të merrje vendime, të përmirësoje ligjet dhe të drejtoje ekzekutivin në një kohë ku për shumë çështje mund të mos ishte dakord. Faleminderit, ndoqët dhe pjesën e dytë të insertit me 50 deklarata dhe citate të kryeministit të 28 të shtetit shqiptar, zotit Aleksandar Meksik. Vjojmë intervjisen. Një nga thënjet e juaja, zotit Meksi, është bërë në majtë të 97-ës me gazetarin Blendi Fevziu, ku keni thënë, unë jam i gatshëm të shkoj kudo në Vlorë, nuk jam nga ata që trembem. Nëse demokracia vjen duke vrarë Aleksandar Meksin, gabohan. Ky ishte momenti juaj më i vështirë që keni dëgjuar që Varet në që kontekst është thënë, aty nuk ka rëndësi, po dihet që unë dilja rrugëve të Tiranës paroj, gjithë një kam qenë, që atere dhe deri mësot, dhe në mars dhe në prill e kur doherë, kam bredhë në, për Shqipëri e jashtë. Pse nuk ishte frikë, Aleksandar Meksi, në të kopën? Frikë kanë ata të cilët bëjnë mëkate, bëjnë faje, përgjegjësira, kanë dhunuar njerëz. Unë kam zbatuar ligjet e shtetit, asgjë më tepër. Nuk kam bërë veprime apo akte për cënime individuale të personave të veçantë. Cili ishte gabimi juaj në qeverisjen e 5 viteve, zotë Meksi? Pranoni një gabim? Po sa të duash ka gabim? Po na thoj një. Që nuk përshpejtuam, nuk e bëm që në fillim ligjin e ilustracionit, po e zbatuam pa e bërë si ligj. Një. Po. E dyta, që nuk patë mundësi në fakt, se asomë, sot e kësa dite nuk është zgjidhur, në qështjen e pronave, them që kemi vepruar mirë në trajtimin e të përndjekurve, po? Mund të kishim luftuar më tepër jashtë, sepse lekë shteti shqiptar s'kishte. Po? Vrejtje që bëhen nga njerëzit, për të ndima më shumë për çfrytëzimin e pasurive shqiptare, pamërsisht vështirësive që ka. Po? Gabimet e tjera janë në politikën e kuadrit që mund të jenë futur njerëz që s'duhesh të futeshin në punë, veprime që duheshin bërë më shpejt u bën më vonë. Mund të gjesh pa fund po ti. Pa kaluar te ajo që keni deklaruar dhe mua do të më intereson një
po themi rekomend, po a mund të tregoni atë momentin se unë e kam me shumë qejf dhe shumë dëshirë po ta ndaj me publikun. Kur ju keni qenë në Moskë, keni mbajtur fjalimin në rusisht, jeni parë kryeministri që keni mbajtur fjalimin në rusisht dhe biseda me kryeministrin rus Çernomërdin për punën e mikëve që donin të shiste juve me çmim të ulët. Ky ishte në kur kemi folur tet a tet kemi folur në rusisht, e di që bisedimet ndërmjet kryeministrave thuhen sende që s'duhet i di askush më. Bëhen kërkesa që mund mos bëhen në publik, ankime që mund të mos bëhen në publik, sigurisht janë të politikës qeveritare. Dhe kemi folur rusisht, sepse ne kemi mbaruar shkollën atë kohë kur vetëm libra ishin në rusisht, dhe të mësonje gjuhë perëndimore dhe të pyesin ç'të duhet anglishtja s'të mjafton rusishtja. Po. Si sot që të hysh në një punë, edhe po të hysh për mbrojtjen e monumenteve të thonë si e për punë se s'ke mbaruar për anglisht, po e lëm të shaka. Dhe që pritja e madhe që ushtrua në një sallë shumë të madhe, më madhe se një fushë. Sa vjet ishte delegacioni shqiptar? Pak njerëz, kishin zakonin që shkonin pak veta, nuk kishte para për këtë punë. Po. Nuk na çonin me paratë tuaja, shkonin vetëm me paratë e shtetit shqiptar, as të privatëve jo. Siç janë bërë zakonet ndon. Dhe në pritjen që u bë, unë fola në rusisht. Fjalimin e kishim shkruar në shqip këtu, ja kishim dhënë atasheut kulturor, që një buri shkurtër me syze, shumë gentil ai, e shkrujti në makinë shkrimin, nësë kishë makinë shkrimin, e ktheu në rusisht, sigurisht që unë e kontrolova që ishte ajo që thoja unë, dhe sa fillova që i nderuari filan, ata u habitën që qenë në rusisht, dhe duar të rëkitën vje shumë më tepër, dhe për qefë, si të thuash. Dhe tërë fjalimi u mbajtë në rusisht, dhe biseda u bën në rusisht me të aty. Dhe ajo e avionëve është që tha, që ndimojmë e tira tira, kemi aviona shumë të mirë, 31, 33, 100. Kryeministri, Çernomërdin. Çernomërdin, me cilin patëm një gjatë atyre 2-3 ditëve, 2 ditëve që është në Moskë, një mundësi dhe më për të njohër më mirë, edhe të kuptohemi në sa gjëra, për çështjet e politikës në Ballkan dhe të çështjes shqiptare, dhe tha, t'u japim këto që janë shumë të mira tira tira. Dhe unë i thash, dakord, i thash, po i marim se japim me çmim të lirë, ishe fjallë dhe të favorshëm për juve. Na gjeni armikun që ti marim, i thash. Dhe të tërë qeshën dhe u kujtua dhe tha që këtë drejta se morën këta fi një tanë, tha, Finlanda më duket, dhe në basi dollën, sa to që me të shpejtësi dy, makë që të marrë shkëthesën, do të marrë shumë të madhe, ka përcyen kufit e Finlandës dhe gati rëzoj Suedia. Me një që më ndodhë me Shqiprinë. Shumë interesante ky detaj që ndatë me ne me kryeministrin rus Çernomërdin dhe përgjigja juaj me të vërtet është shumë interesante. Tani vim të ajo që është thënë, stërthënë dhe juve u kam pyetur e gazetarë dhe unë u kam pyetur, po prapë unë këm gullit, sepse historia është histori dhe ju si një i dashuruar me historinë dhe një studius shumë i interesant i çështjeve të historisë, vetë i riktheheni historisë. Ju keni thënë që ishin se bep fajtët, po fajtët nuk i rëzuan juve, qeverin të e një. Nuk i rëzuan pra Meksi nga fajtët, ata kanë qërë një element, një se bep si qëtë një gjuhën e Schopenhauerit. Dy, nëse do kush kërkon luftë civile, është detyre e qeveris të i kundër përgjithë për të ndaluar luftën civile. Këto janë dy deklarata që unë do doja sot të i rekomentonit. Mbasi u qetësua Shqipëria në zgjedhjet e tejet demokratike të Kalashit, të 29 qershorit, mos gabojë mund të 97-s, nuk dëgjuam një herë që të ndahen para, apo që pse s'po na jepni parat. Pra kuptohet që s'qen një problem i parësor për ato që ndodhen. Kush të dreshon kundështoj, ka të drejtën e ti të kundështoj se ndalon njëri. E dyta, mënyra se si u bë, tregoj qartë që kishte një sfond politik dhe vëndet ku u bënd të razirët, se kishte një sfond politik. Qo se analizohen dhe ata të cilët të treguan aktive në atë periud, djetë që ishin me një sfond politik. Poplën si përher, me i të drejten e ti i përparat, dhe të ishte disponibël për një gjithë t'ilë. Edhe në qo se ledzon libratet të tjerve, e thonë që pati një sherë të mathë, me vëndet e tjera, edhe dhjet që ka një rrym, atë që më foli edhe në fillim që filluam bisedën, një fluks, po themi, një erë, një rrym, që kur ti i vëp, anija me vela, i vëp velat në kundërshtim të erës, për mbys edhe anija. Pra,
ato që një mundësi për të bërë një rëmuj për shkak të kundërshtimit të shtetit shqiptar, të qeverisjes, dhe me qeverisje kuptoj parlamentin, presidencën, gjyqësorin dhe ekzekutivin, qeveria është vetëm ekzekutivi, është një keq kuptim që shpeshherë bëhet në Shqipëri, për të mos përmirësuar atë që ndodhi në maj, në zgjedhjet e majit, nëpërmjet një kërkese për 40 zone të tjera, kam shkruar disa herë për këtë punë, mos zgjatemi. Sigurisht që pati një reagim dhe ndërkombëtar ndaj qeverisë shqiptare. Zgjidhja nuk që e përshtatshme. Sigurisht do të duhet farë kohë sa të hapen dhe dokumentat si që hapen Fredit që thedi. Po atë që thot Fred, abam si zanafila e kësaj që mos ndryshimi i mos prita e ndërsekretarit Wirth. Tom, të me si, Timothy, ti u e thi Wirth. Wirthit. E ka të shkruetur nga unë në 97 në librin. Për në 97. A i Chelsea? Kështu thot, a i po dhe unë e kam thënë 20 vjetë para ti. 15-18 vjetë. Po kjo, nëse dikush kërkon luftë civile, është detyre qeverisë i kundër përgjigjet, mos është i deklaratet e te kaluar nga ju? Se që ndodhen ca rëmuj, ajo i luftë civile në Francë, më duket të shivon, se kam gabim. Mos kujtojmë të Amerikës kur del garda kontare sa erë që ka rëmuj. Shteti ushtrinë e ka dhe për të ruaj të rendin, në raset nevo, kur ka të razira, të ruaj pronën, dhe kam i den që në atë kohë dëmtua shumë pronë, sigurisht jo pronë e majtë, po dëmtua shumë pronë, dhe ushtëria nuk lëvizi, dhe çudi nuk lëvizën dhe të huaj të erdhën në Shqipëri. Dhe ke një intervistë time ku i them pse ka të huaj, i them gazetarit, besoj e ke para. Po. E ka të detyrë shteti të mos lejoj që të ketë luftë civile. Po në Shqipëri nuk patë luftë civile. Ajo është një prallë për të justifikuar ato që ndodhen. Po pati është e vërtet që masi kemi hikur në qeveria Partisë Demokratike, qeveria e pajtimit kombëtar nuk kryej detyrë, nuk kreu detyrën e saj që të ruan të rendin. Le të thuan sa të duan se sru e shdo. S'kishte marë, s'kishte asil dhe fuqie, ku kishte teritori sa i vetëm rreth e rrëtullë Rogneri, zoti Meksi. Ku kishte mundësi qeveria Fino të reagon dhe... Në 5 muaj. Se kishte mundësi. Falë të ke arsim të tilë që e di këtë pun që sëshu si pun më thua mua. Qeveria e ka të tëra mundësit të realizoj atë që do të realizoj. Se që arsye patën që të dy palët nuk e kryen këtë detyrë, ju thuhet që pse s'e kryen. Sa që shumë qeveri këtë detyrë munduam ta kryejmë. A ka ndonjë gjë zoti Meksi lidhur me fajet që ju doni ta ndani për herë të parë një fakt që është mbajtur jo fshehur, por për shkak të rrethanave ju nuk e keni thënë jo, dhe populli nuk e di. Jo, vetëm që nuk është bërë akoma transparenca. Domethënë opinioni publik të di sa para janë futur, kush i mori, si u ndan, si u bën, cilët punonin në to, etj, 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 i ketë shkruar në një fjalim. Ish presidenti Berisha ka thënë që një nga përgjegjësitë e mia dhe gabimet e Partisë Demokratike të gjithë qeverisë së saj ka qenë lejimi i fajeve. Ju jeni me të njëjtën linjë. Unë jam me ata që kërkonin mbylljen e tyre sa më shpejt. Jo, a i qoni gabim siç e qon dhe zoti Berisha? Gabimësh. E pranoni dhe vetë. Qeverisë së Partisë Demokratike se nuk i mbylli. Do i qeverisë apo ju personalisht, ju si kryeminist? Un kam luftuar që të mbyllen, kjo dihet, mos i hym këtij mohabeti. Po si mbyllet zoti Mik? Se ki, nuk varesh nga unë mbylli atyre. Po nga kush? Me ligjin e vit e shkurtit, çuditërisht, mbas interesimit të qeverisë. Të 97-s. Jo, me ligjin e shkurtit të 96-s. 96, çuditërisht mbas interesimit në fund të dhjetorit të, nga qeveria për t'u njohur me këtë formalitet, me këtë fenomen. Se nuk kush merresh atëherë. Mbas dinim nëse se që bërë, unë së të dija për shumë. Kështu e prurë, është e shkruetur, është e thënë, më së në detaje. I kërkova Gazidedes, Dilber Vrionit dhe Lunikut të informojnë. Për që periudë bëhet fjallë, që pak e shumë? Në dhjetor të 96-ës. Dhe në 15-a, në 16 janar, i pari Gazidedia me një shumë raport shumë të olësishëm, si që kanë qenë shumë të olësishëm të gjitha raportet e ti që i kërkonin dhe në dërgonin për çështjet vajdeve. Po? Pasaj më vonë u përgjigjen të tjerët. Dhe kërkuan mbyllje, dhe ka pasur dhe mbyllje në prill, maj dhe gjyq në qeshor korik. Ato u rizhvilluan, këtu është një pikëtë e madhe, si ndodhe që u rizhvilluan, kur ndërkomtarve, ndërkomtarët kërkonin mbylljen, dhe ndërkomtarve ju premtuan mbyllja. Dhe me qenë se nuk po mbyllin, shumë bëra një letër që drejtova presidentit, ministrit të financa dhe guvernatorit bankës, i cili, me ligjin e shkurtit, kishte vetëm ai të drejta të vepronte në
tregun financiar. Dhe atëherë unë kërkova mbyllini, duke ja thënë me sa më shpejt ky grup i parë që janë puro fajde, pra që nuk investojnë dhe së dyti më një herë masa për të mbyllur për të vënë në regularitet, në rregull aspektin ligjor, të dy thotë nuk u bë asgjë, po shtyhesh dorë mbas dore. Zotë Mjekësi, për të mbyllur këtë pjesën e fajdeve, se me vërtet është ka një... Po transparenca do të qenë shumë interesante, t'jesh sigurt. Prandaj, deri sa zbëhet, do me thënë që dikujt nuk i pëlqen. Një nga teoritë që disa mbështesin, disa jo, është që shërbimet sekrete tuaja ka ndorë në atë që ndodhi në shkatrimin e shtetit në vitin 1997. Është zakoni i shqiptarëve që gjithçka që ndodhet faji është gjithnjë jashtë nesh. Do të thonë ju jeni e përjashtoni këtë. Jo, jo. Ata tilla gjëra ka pasur, as nuk e diskutojmë. Do të thonë shërbimi sekret si gazetar mund të dish që kishte edhe krerë të shërbimit sekret që përpara trazira kanë mbredhur nëpër Shqipëri. Ky hym këtu në mohabeteve. Bën pjesë ato gjëra që stuan. Ju keni qenë kryeministër, ju duhet ta dini shumë, jo duhet ta dini, por keni pasur informacionin e saktë të cilit vend shërbim sekret. Ta zot... kujtojmë. Si s'kemi dëshirë ta zbuloni, ta thoni. Po të kisha fotografitë ta thonja. Me gjithë dhe ju në cilësin e kryeministit kishit gjitha fakta. Stuaj të tëra gjera ti e dija të punë të shi. Po një ditë thuan që ti e shi qetë, do më thëmë. Kur? Se kanë kaluar... Erdhe një po një ditë tjetë në bush 20 vitë? Po asisi po drejtojë të tërve. Edhe këtyre që sot e në pushtet që e quenë që fajt të palës tjetët, në i thonë. Ka dizinformim për këtë periudhë. Pse? Dizinformimi zakonisht bëhet për të mbuluar diçka. Çfarë të mbulosh? Po nuk thuhet kur, po marrim një shembull, po? Mund të dëgjosh pa fund që hapi Celi Berisha depot. Në Vlorë vetëm një depo ngeli pa hapur, ku nuk funksiononte qeverisja. E thuhet e te pusi me zinit regjimenti i Gjenjës, i cili komandanti i të cilit tha, jo, depot nuk hapen. Dhe nuk vajti kusht t'i hapte me zorë. Dhe sa të tjerët qenë me armë, apo jo. Ishtë ministris i mbrojtjes Safet Zulali në një intervjist që unë kam pasur mundësi të marë në vitin 2000, ka thënë që çdo kush që do tentoj të hapi një dosje për marsin e 97-ës, thjesht do hapi një dosje të re dhe ajo s'ka për të marrë veshkur. Cili është komentiu? Opinioni ti, them se më vonë dhe ka ndryshuar. Jo, nuk e di këtë gjë. Në bisedat me ne, kur filloj të thoshte disa gjëra, ashtu siç ne dim shumë se ende. Ka mos dëshirë për të trajtuar atë periudhë, për mos e përmendur, mos e thënë, por asnjë historia ka treguar, ne po merrim edhe çka bërë vaki 2000 vjet para si u zute uta me dërguarit e Romës e të tjera të tjera. A lidhet ato që ndodhen këtu në Shqipëri me ngjarjet në Kosovë? Jo, për mua jo. Nuk ka lidhje fare. Jo. Okej. Okay. Sigurisht kishte interesim për trazira, për destabilizim të Shqipërisë. Dhe siç thuhet që shërbimi sekret i fqinjve tan që i interesuar për trazira, për instabilitet pa të qeverisjes së Shqipërisë. Kjo është fare e qartë. Cili shtet nga ata që ne i kemi quajtur her pas here armiq apo me probleme rreth nesh i ka bërë më shumë dëm me Shqipërisë? Zoti Meksi. Do të bëjmë një inventar. Me një sejmë edhe në periudhën inventarit që kërkon Ministria e Financave. Dhe ta themi. Po, ju mund ta thoni edhe sot, zoti Meksi. Ju sjeni detyrë kryeministë sot. Në Shqipëri ata që kanë qenë s'kanë asnjë detyrim jashtë, kanë dhe detyrimin për të mos folur. Ju e keni këtë detyrim? Në Shqipëri s'ka asnjë detyrim, se detyrimi ka dhe detyrime për ata që ta kërkojnë detyrimin. Një kufizim ka tolerim për shumë sende. Nuk e kam detyrim, por e quaj që jam i detyruar. A keni një peng për ato 5 vite si kryeministë, zoti Meksi? Po kushëri kujton si ka që ska njëri që ska penge thotë ti sidomos shqiptar. Për ato që lidhen me çështën kombëtare të Shqipërisë, me gjëra të rëndësishme, nuk po themi pengje pse ke hequr në njëri nga puna. Jo, jo, pengje të tilla skemi nga kjo kategori. Pengje po themi të mëdha që po të kishe bërë këtë gjë, mund të kishe ndodhur një gjë e mirë për Shqipërinë dhe për shtetin tonë. Këtë jam duke thënë. Të thash edhe një herë, nuk ka njerëz që nuk thotë më bëj edhe një herë që ta bëj ndryshe. Kush mendon se ka bërë perfekt, dihet që ka bërë keq. Do të thonë ju po të ishit edhe njëherë kryeministri duke thënë. Nuk e them këtë. E thash unë. Se njëherë që e thash për të qeshur, atë si e thon shqiptarët, bëm edhe njëherë. Nuk se pa e dija unë se si do nësërohet. Një nga miqtë e mi nga jashtë, ata jashtë kanë gjithë një letë të shkruajnë për Shqipërinë brenda. Po. Qas tha Hindin, kërkon të bëhet etj.
Okej, okay, zotë Meksi, si është sot Shqipëria politike? Ju keni kaq vite që jeni shkëputur, por edhe jeni aktiv. Nuk mund themi që jeni aktiv, por nuk mund themi që jeni shkëputur. Si duke sot Shqipëria? Ju jetoni mirë në qeverisjen, qoftë Partisë Socialiste, qoftë Partisë Demokratike, si një qytetar i lirë i këtij vendi? Si, planin personal nuk kam në një ankim. Po? Unë mere me kërkime, me të shkruajtura, me kontakte me njerëzit, edhe me ata që mund t'jenë kundërshtarë politikë, a me gazetarë që mund të shkruajnë keqë për mua, ti e di që kam mua betë me të gjithë. Them që shumë sende nuk bëhen mirë, me qënë se dëgjoj që ankohen njerëzit. Si po qeverisë e majta? Si e majtë, thot që po qeverisë. Se në fakt, qëfar është duke bërë? Po në qëse i pret korentin aty që s'ka buk të hajku, nësë i vënd botës nuk pret një minimum korenti, s'është e majtë. A është normale që në mos paguen njerëzit energjinë, zotë i Meksi? Kjo është një aksion që duhet përshëndetur, dhe është ti të gjë kjo që po thoni ju. Po themi për biznes... Fole për mos prerjen e... Jo, unë nuk fole për detyrimin e pagesës. Biznesi që kanë vjedhur energjinë. Unë nuk fola, që mos i hym ty muhabeti, nuk fola për të drejtën për të vjedhur. Një. Nuk fola për të drejtën për të mos paguar dhe për mos pasin detyrimin e qytetit që të mbledhë paratë. Se jam marrë vetëm me këtë punë mbledhjen e parave. Merresha direkt unë me punë. Ju mereshit me mbledhjen e parave? Me studimin ku janë rrethet ku kemi probleme që të ndërhyjmë. Por ne bëm kompensimin për ata që s'paguajnë, sepse s'janë të zotë të paguajmë. Edhe unë po të të pyes tash, qofse s'ta kam thënë unë këto ditë, se sa herë u rrit energjia elektrike çmimi i saj në koton, jam i sigurt që 99% nuk do ta dish, se këta çunat nuk e dinë din. Ma thuaj ti, sa? Së më mend. 500%. Jo me 10-12 si tash ti. Dhe dham sa lek duheshin për 250 kW të gjithë të varfrit ta në rrog. Sa ishte humbje? 30% që humbi sa që. Që humbje se vini mbas një periudhe që çrregullime të tjera të tjera. Tjetër, tjetër situatë. Por jo, e kisha fjalën këtu zoti Meksi që duhet përshëndetur aksioni i qeverisë për informacion. Detyrimi i pagimit të energjisë. Po edhe informalitetit. Tash ishte fjala e informalitetit për gjithçka. Informalitet, kjo informalitet, nuk flitet për formalizim në ekonomi, nuk flitet për informalitet, luftë kundër formalitetit, duhet formalizim, dhe pagimi energjisë është i detyrim për të gjithë, unë e paguaj. Nuk e vëndyshim këtë, ju pa. Me sa di unë edhe në zyrë, në punë si kryeministri, keni vajtur vetëm dy herë me vënesë, dy herë keni qenë me rësuje, pavarësisht si morët lejtë kujtë. 5 ditë, 5 minuta, 2-3 herë. 5 minuta? Në vonesë. Pasi për dilën e nga të reshë. Po kam shkuar dhe me 39 defa dhe mi kanë bërë gjilpërat në zyrë. Në si kryeministër? Po, sepse do kisha takim me kryeministër të huaj. Do më thënë ju keni bërë gjilpër në zyrë si kryeministër? Po, sepse do prisja një kryeministër të huaj. Wow. Edhe ishte koha që duhesh bërë në mëngjes dhe me nxitim erdhëm, përgatisnim dosjet dhe të tjera. Dhe keni bërë në zyrë, erdhi infermieri u bëri aty gjilpërën? S'ka rëndësi kjo, po them koha e rregullit. Prit, ka rëndësi kjo, se tani ky është model, ky është model i mirë tani ne mund të shajmë nga mëngjes dhe ndarkë si kryeminist, po kjo gjë është një përgjegjshmëri që po kur mos ia mund vërë rreth, jo me mua. Problemi që e nisëm në atë energjinë një minimum duhet e garantosh të gjithëve. Dhe kanë të tërë, dhe në Amerikë, dhe në Itali, kudo. Kjo se duham të refuzojmë këtë punë, do të thotë që nuk jemi ne në regullaj që e bënë këtë punë. Po të mosym, nuk kam shkruajtur këtë periudhë për qeverisje, nuk merem e këtë punë. Okay. Aqim te për që është rilindur, pra ka filluar nga zero, nga e para, një Shqipëri e re, dhe musë nuk orientohem do të përshka këtë moshës. Okej, okay. Publicitet për të kaluar në pjesën tjetër. Faleminderit, kthehemi në bisedën normale. Zotë Meksi, çfarë kryeministri është Edi Rama? Ju kryeministri i Republikës së Shqipërisë. Jo, si përfaqësues i një koalicioni. Këtë e di vetëm zotë kryeministër. Po ka ditë them unë. Jeni 9 kryeministra mbas vitit 1910 nga vendosja e pluralizmit. Fatos Nano, Ylli Bufi, Vilson Ahmeti, Bashkim Fino, Pandeli Majko, Ilir Meta, Selim Berisha, Edi Rama dhe ju. Nuk ju rendit aty. Tani Edi Rama, çfarë lloj kryeministri është në krahasim me gjithë tjerët? Asë njëri së shenjët me të tjerët. Normal. Ka një deshe për gjithën për të dhashë. Por, qëfar tipi, ku e fusni, qëfar kryeministë, qëfar ka bërë Edi Rama si kryeministër?
dhe qeveritë. Nuk merrem me politikën e sotshme, ta kam thënë ti përpara se të takoheshim. Se këtë periudhë jam duke u marrë me të tjera gjëra. Do ta them fjalën, do ta them kur të vijë. Jo se ju nuk jeni aktiv në analizat tuaja, zotë. S'kam botuar asgjë. A është më mirë Shqipëria në këtë moment se po themi 3 vjet më përpara se të majtët të vinin në pushtet? Ça thonë që është më keq, ça thonë që është më mirë? Jo, ju çfarë mendoni ju? Thema është Shqipëria. Si është si Shqipëria, zoti? Do më thonë që kaq janë keq dhe kaq janë mirë. Ata që janë mirë thonë jemi shumë mirë, shkruajnë për bloqe lavdërime. Po. Lumë si ne. Po këta janë më të pakët. Në bloqe flas. Po janë, ata janë aktiv. Shumica e heshtur quhet, e di. Shumica e heshtur nuk pëtohet, po të kishin... Kjo është arsye që në libër ti mund të ketë shparë me 10 herë të shkruajtura, dy sende për brenda partive duhet të ketë demokraci dhe pas pati demokraci brenda partive, nuk do ketë kurrë Shqipëri demokratike, pra kjo vlenë si gjykim për të gjitha dhe për të sotshmen, se s'ka demokraci brenda partive, unë e theme spliqit, në asnjë nga partit nuk ka demokraci brenda. Asnjë, as PS-ja, as PD, po? Për sa di unë, ti mund të adish më mirë se unë s'jam aktiv. Ti ju shkojnë për mbledhje, unë nuk shkojnë për mbledhje, që nuk di, kam shfutuar nga mbledhjet. Dhe tjetra është që të mund të flasim, flitet me tregus ekonomik, me rritje ekonomike. Shqipëria po s'fajti ke 7% rritje në vit, sigurisht që mund të mos jetë kur mirë. Dhe votat që për cilën flasë për zgjedhjet, po? Ne kemi një sistem zgjedhor as pak demokratik. Lëmënjan vjedhjet, blerjet e votave të tjera, numërimin e tyre. Po? Ato rezultojnë nga sistemi që është as pak demokratik, ku votohet si në kohën e Enver Hoxhës, unë po të kujtoj votimin e fundit, që nuk di as për këtë votuam, se s'mund të hap një letër të lexojë. Po, duhet ta merrni më herë, ta mbyllni, ta fusni në kuti pa hyrë ke dhomë, di, ti besoj mban mend atë kohë, ke votuar 87-ën. Nuk është sa probleme me shtetin, kështu që duhet të ishte shumë korrekt atë mbylljen e shpejtë letrës dhe futjen më një herë atë brenda. Më vonë e mora vesh kur ato ditë në Prus ishin varur që një grua. Nuk kam më mend emrin. Dhe sot e nuk e dim se për kë votojmë, ne votojmë për partitë, të cilët kanë të drejtën ekskluzive, ti emërojnë, ti heqin, ti vënë njerëzit si duan vetë, deputet, shoj deputet që janë marrë asnjëherë në politikë etj. Pra s'kemi atë kontaktin direkt të kontrolit mbi të zgjedhurit. Para. E dyta, po? Edhe një gjë që është mirë ta dëgjosh, me ndryshim me votimet e vitit 2005, Shqipëria ndodhet në një sistem jo kushtetues. Sepse ligji i zgjedhjeve që ishte në kushtetut, që me dy raunde, u bë me një raund, dhe të tërë strukturat i vinë mbas tij, nuk janë në përputhje me kushtetutën. Dhe në qoftë se flasim për reformën në drejtësi, do të flasim përpara për rindërtimin e shtetit, rregullimin kushtetues të këtyre gjërave, dhe të s'mund ta bëj ajo e cila është rezultati i një zgjedhje jo kushtetuese. Duhet mendohet si duhet bëhet. Zoti Meksi, si funksionon sipas jush koalicioni PSL-si në qeveri? Që më thënë si funksionon? Si funksionon? Si e shikoni? Është koalicion i sinqert, një koalicion... Nuk thash nuk merrem realisht, kur them nuk merrem fare realisht. Aqë më tepër që në gazetat, që më shofë në internet kryesoret, çdo ditë digjon të tëra llojet, makina ishte pa dritat të ndezura, kur vajti mbrëm, u takuan, a i s'foli, kjo si foli, etj. Del njëri e përgënjeshtron, del njëri thot të kundrën. Një qoro ditë e organizuar. Në të pëtur aktorët, ose duhet të shojmë përfundimet. Mirë, me gjithatë, i vini një qëmtues shumë i holli, asaj që ndodhë, politikës po themi, jo ato detajet që ju i përmëndu me drejt dhe ju si jeni informuar, dhe është normale kjo, po themi atë të dukshmen e madhe. E dukshmen e madhe është që nuk luftohet për të rikryuar një shtet të regullt në kuptimin e kushtetutës. Në ebri një argument për këtë, një fakt për këtë, që thaj? Po, thuet që po bëjmë reformë, vetëm kaq po themen, mëse zgjasim, po? Të ndryshimit kushtetutës. Po, në demokraci, kushtetuta ndryshohet me gjithë përfshirje. Që do të thotë? Nuk mund të bëjë ndryshime kushtetuese vetëm një rapal. Po atëherë pse e bën kryeministri këtë sipas kështu? Kush është qëllimi i tij? Sepse ai ka thënë që unë nuk e kam lexuar fare atë projektin dhe ka kanë lënë ekspertë. Shtetin e ndërton politika, jo ekspertët. Ekspertët në funksion politikës.
Sa të rehekim parlamentin, marim tre ekspert, vendosin ata, firmosin njëri noteri, kaj. Si e parashikoni që nëse kjo merë miratimin e palve, dhe më dhënë konsensus që ju e thatë me shumë të drejtë që duhet me konsensus, dëndryshoj Shqipëria për shkak të këti ligji dhe reformës në drejtësi? Konsensus në arin palet, jo mbi tekstet e ekspertve. Ekspertet punojnë për palet, po? Palet i kërkojnë ekspertve të tyre, ose ekspertve të tjerë që janë të paanëshëm, që na thoni si duhet të bërë kjo. Po? Ekspertet s'duhet të kenë konflikt interesi, dhe mund të përcaktojnë si duhet të jetë gjyqtari. Po? Nuk na than, opinioni publik nuk i tha asnjëherë, si janë të ndërtuara në vendet afërsisht me të cilët jemi ne, po themi Italia, Franca, Gjermania. Po? Sistemi gjyqësor dhe kushtetuta, presidenti. Ka altënime, zotë Miksi, ka thëmë për ka altënime, jo italianë. Unë përmënda tre, nuk thash një. Po? Nuk po na thonë si është rigoroziteti i kontrolit mbi kushtetutën dhe mbi veprimet e individve në vendet që dolin nga diktatura. Sistemi diktatorial. Portugali, Greqi, Spanjë, Gjermani, Itali. Po? Një shkallë më të madhe të detyrimeve për gjithë përfshirje, dhe të kontrole për nga reziku i autoritarizmit, që nuk është vespë, është virtyt ke shqiptarët, kanë për normale, që thash unë dhe bëjun. Dhe ju besoni që drejtësia ka përndryshu në Shqipëri, sepse me perceptimin e popullit shqiptar është në nivellet më të ullët atë besimit në i drejtësis, me këtë reform, ju besoni se po të theme, kam botuar që është në gjithë për të mos e thënë, ambasadori Amerikan diku 95, Joseph Lake, burë shumë të zëdim, shumë zotni, në kuptimin i sjellshëm. Që ndërpreu mandatin, që u lërë. Erdi në zyrë, po? Biseduam ulur, duke pirë kafe, dhe kur u ngrit, a mund t'i bëj një pyetje, tha urdhëroni, ka qeshur, ha? A varet drejtësia nga ekzekutivi? Me dhe duke qeshur, me qenë se ai e bëri duke qeshur, vetëm thash, nuk varet as dhe nga ligji. Ka pasur një nen në kodin penal për përgjegjësinë e gjyqtarit kur jep vendimin në kundërshtim me ligjit. Dhe këtë nen, me sa di une, ka hequr, më thonë, gjykata kushtetuese, që s'mund të jep të vetes të drejtën, duhet i drejtohesh parlamentit, për arsyen e thjeshtë është në konflikt interesi. Dhe po kujtoj atë që tha një javë para se dorëzonte mandatin Skalfaro, vajti në Corleone, të famshën Corleone, dhe tha, kush bën ligje për vete, është mafioz. Për kë keni fjallën, zoti Meksin? Të gjithë, nuk mund të bësh ligje për vetën tënde, jenë në konflikt interesi. Nuk mund të bëj një jurist ligje për drejtsinë, nasi i vënd të botës, gjyqtarët nuk marrin përsipër të bëjnë ligje, ata i refuzojnë. Po kush do të bëj ligje, nëse si bëjnë jurist? I bën parlamenti ligje, dhe janë darë pushtetet. Ligjvënësish parlament. Mirë, atje do shkojë, në parlament do shkojë. Nuk ja kërkojnë gjyqtarëve. Dhe refuzojnë gjyqtarët e para. E dyta, nuk thuhet në atë reform, po? Që thuhet mos kanë pas poste politike në kryesitë e partive. Kemi rastin e Di Pietro, si mbasi nga gjyqtar u bë deputet, nuk thejë do të më në sistemin gjyqësor. Noter mund të vesh, avokat mund të vesh, për në sistemin gjyqësor t'ja apësh drejsi, jo, sepse ke treguar që ke anshmëri politike. Ju keni kontribut gjatë 5 viteve në qeverisje për sistemin drejsor, për sistemin e drejsis? Kontribut pozitiv? Bëm afatin e kërkuar kodet penale, civile dhe gjitha kodet. Shumica dërmuese e kodeve që janë sot, janë të bërë atere, pamërsi se u miratuan. Në 95-ën, mos gaboj. Po, pamërsi se u miratuan në 98-ën, 99-ën, ndryshime, administratës rrugore, etj. Të tëra kodet kanë qenë përgatitur me asistencë të huaj në atë kohë. Po e them dhe njerë me asistencë të huaj. E qoni gjithë mirë, zoti Meksi, me që përmendët të drejtësisë që ju jeni kryeministri në detyrë që në Shqipëri ka ndodhur ekzekutimi i fundit me vdekje dhe më pas falas e marrëveshjeve të Këshillit të Evropës ngriu natyrisht i vendimin e parlamentit, vetëm i qeverisë dhe më pas u hoq fare me kushtetutën në fakt. Ishte një kërkesë e detyrueshme në farmasave, ti e di që shumica shqiptarëve janë kundër miratimit të asaj kërkese. Keni bërë gabim apo mirë? Nuk them gabim apo mirë, sepse në disa kënde vështrime është mirë, po? Në disa kënde vështrime është keq. Sepse të vrasësh me dashje dhe dënohesh 7 vjet, të kapesh me revolver me silenciator dhe me fishek në gryk. Prapë 7 vjet? Jo, të dënohesh
Të dalësh për një muaj, se fisheku që nuk jo, je... Jo, qëfar solli ajo e që e dërimit në vdekje 95-ën? Ngrirja në fillim. Nuk e solli ulljen e kriminalitetit? Po, është vërtetuar që edhe sjell dhe nuk sjell, si punë e armëve. Jo, juve në rasin tuaj. Nuk besoj të bërë ndryshim të madhe, di. Se me sa kam unë këto shifrat këtu, zoti Meksi, nuk e se ka pasur në një ullje në atë kohë. A kishe larje e sapesh gjakmarje të pafundme që ulli kujdua në vitet e para? E keni fjallën për vitet 90... Dhe në vitin 95 ka pasur 210 vrarë në vit, kur keni qenë kryeministër. Në vitin 96, 228 vrarë. Në vitin 93, 268 vrarë. Diku aty ishin shifrat ka 250. Por ne kemi një shifër në 2015-ën zoti Meksi, 54 të vrarë. A e vlerësoni ju këtë shifër si ish kriminalist dhe e dini se çfarë do thotë kjo shifër? Do thotë që shqiptarët s'kan qejf të vrasin nga njëra anë, janë të vetëdijshëm mbi aktin e keq të vrasjes, sepse nuk dim që dënohen shumë ata që bëjnë vrasje. Apo jo. Dhe dim që numri i madh i atyre që kanë bërë vrasje që janë pa kapur. Interpretimi politik nuk i bëhet këtyre fenomeneve. Qartë, zoti Meksi, si funksionon opozita sot? Ju keni qenë aktiv edhe mbas rrëzimit të qeverisë suaj në 97-ën për një periudhë kohë, po edhe pasi ndërprerje ju përsëri u riaktivizuat. Unë kam kërkuar që të funksionohet mbi parimin një anëtar, një vot. Po. Dhe mi leji institucionalizimin e mendimit ndryshe. Këtë gjë nuk e kanë qejf, kjo është arsyeja që s'jam përzier më. Kjo është arsye që jeni shkëputur nga politika aktive. Si qytet, siç folëm për parlamentin kur thamë që duhet të dim kujt ja japim votën, të mos vihet vota, të mos keq numërohet, të mos blehet vota, të shitet etj, sepse është cënimi i demokracisë, si thua, që në nisje demokracia është e dështuar, s'do jetë reale, ashtu edhe brenda partive është e njëjta gjë. A e vlesoni ju atë që quhet fitore Partisë Demokratike ose edhe opozitës për dekriminalizimin e kuvendit? E vlesoni? Ka ish pranimi një turpi. Se kriminelet nuk hyrë me zorë në kuvend. Nuk kam dëgjuar që të kenë hyrë me zorë në kuvend kriminelet. E në që se ka të tilë, se dim. Njëri thot skam, tjeti thot skam. E ndani për dëndë dhe pësën? Në këti që thatë? Në që kuptim? Që të pranosh turpin, e ka pranuar dhe për dëndë dhe pësën? PD-ja thot që ne e kemi kërkuar. Zoti Meksi, si ka mundësi që ky parlament sot, e thënë e stërthënë, ka këtë nivel dhe ndërkohë vetëm parlamenti i parë në vitin 1921, ose në 20-ën kur u mbajtën zgjedhjet e para në Shqipëri, kishte një nivel cilësor që të lë me gojë hapur, kishte deputetë të tillë si Luigi Gurakuqi, Fanoli, më vonë Sefi Vllamasi, Gjej Fishta, Ndre Mjeda, e tjere tjere. Si ka mundësi që ne nuk kemi sot në parlament koka të mendimit shqiptar, korifej të mendimit shqiptar, shkrimtar të gjuar, po edhe mendimtar të gjuar? Ka lidhe shkrimtarve e shkrimtarët. Si? Mendimtar të politikës zakonisht zgjidhen në parlamentet të tjere, nuk pranojnë. Në Itali, për shumë, kanë një 5 vënde që i zgjedh presidenti, që quen senator të përjetës. Senator. Ka e zgjidhen nga njerëz dhe kushtë. Si ka mundësi që sot ne nuk kemi nga këta dhe dikur i kemi pasur, po kjo Shqipëri. E sot i kemi të tërë mendimtar. Ironi e fort kjo, zoti Meksi, për ata që janë atje. Shqiptarët pretendojnë që janë të tërë mendimtar, pra nuk ka nevojë të bëjmë dallime ndërmjet njëri dhe tjetrit. Cili do mund ta bëj, është një parimi drejtorisë kuadrit të Komitetit Qendror, kush do mund të bëj gjithçka. Në aspektin... Kjo është kundër të meritokracisë. Në aspektin intelektual, ky parlament tani është më cilësor se ai në 92-shit kur ishit ju? Kam dëgjuar të thonë që s'është këta që i kanë bërë analizat afrimja kush i ka bërë, që nuk është aq cilësor. Jo, jeni dakord me këtë konkluzion? Po ta shoh, po të shikonja, si ata, unë nuk ti e di që nuk shoh as Lega Meksin televizor, domethënë këtë socion s'kam për ta parë, ti je i qet domethënë. Po do ma dërgosh të zbardhë për ta pasur. Do të ta shikosh. Të zbardhë për ta të daktilografuar thash, për të botuar. Më thonë që Vietnam nga sherret, nga sharet, nga frazat, nga fyerit, personale, nga dhuna ndonjëherë, e të tjera të tjera, kaq, nuk kanë bërë në atë kohë, që ishte një konfrontim real politik i të majtës me të djathtën. Njëra ishte përmbysur dhe tjetra po fitonte. E shumëta që mund të ndoste, ishte që refuzonin të vinin në parlament dhe erdhën vetëm 2 muajt e fundit, nuk kam qejf të them rrethet dhe emrat, për të mundur të bënin të tyren për të penguar në për të bërë shere. Unë dhe sot e kësa dite flasë me shumicën
dërmuese të deputetëve të asaj kohë, i mbaj mend me emra. Kur kam qenë kryeministër, deputetët e 91-shit që nuk qenë më në 92-shin kishin të drejtën, qoftë vinin të ankoheshin, të vinin patjetër tek unë të takoheshin, nuk është kjo gjë. Ka një diferencë dhe është mirë të më njanohet dhe më njanon ligji elektoral. Si është, si duhet si pasysh? Ai që qenë në 92-2001-shin. Basa jo 120 zona, 120, është ulur numri. Ai është proporcional i personalizuar, mund të jenë 120, 80 zgjidhen në kolegje një emërore. Dhe të tjerat korrigjimin ta bëj proporcionali me dy variante, qoftë duam, siç kam dëgjuar të thon socialistët që duam me premje për të parin, bëhet varianti 96-s ku me përqindje ndajnë vetëm këto 40 vendet e mbetura nga 80 në 120 apo nga 100 në 140. Ose korrigjohet e tërë sistemi me këtë përqindje. Zoti Meksi, ka qenë një kërkesë në media është faqur kjo që të ndryshojë leadershipi politik në Shqipëri ose liderët më të rëndësishëm, Fatos Nano dhe Sali Berisha, të dy partive më të rëndësishme, nuk i kemi më kryetar. Si funksionon Rama dhe Basha, lider të ri? Në pikë vështrimin tuaj, si a kemi ne dy liderë ndryshe nga ata të vjetrit, sipas jush? Edhe mund të jetë ndryshe dhe janë të njëjtë kur komunikojnë me njëri tjetrin. Çfarë do të thotë që kryeministja Edi Rama në 2 vjet e gjysmë kryeministë nuk është takuar asnjëherë me kryetarin e opozitës? Kanë një domethënie për ju? Nuk e di që s'janë takuar, po. Nuk janë takuar asnjëherë. Domethënë që kemi shkallën më të lartë të demokracisë. Kjo është ironi apo sarkazm? Fatkeqësi. Fatkeqësi. Pse Shqipëria e përsërit këtë që ju thatë, këtë lloj fatkeqësie, ku palët nuk merren vesh, dhe siç ka thënë Gjergj Fishta, është më lehtë të mbushësh një siç ka thënë Gjergj Fishta se ka shqiptar. Një thesë me pleshta sesa të bësh dy shqiptar bashkë. Se nuk kemi qejf të njësojmë, apo siç thoshte në Bilçika i vjetër, jo i riu, i Minervës, ajo që quhesh një mendësia shqiptare, pra të mundim të njësojmë mënyrën të vepruarit e me të menduarit dhe të vepruarit. Pra, ka gjithnjë të kundërt, apo do bëjmë një zgjidhje që kënaq që palët duke prur për parim, të kuptohem, jo të kënaq duke prur për keqësi. Kësh mungesa tolerancës që sill këtë? Jo, mungesa tolerancës, mos njohja e tolerancës. Mos njohja e tolerancës. Mos pranimi i tolerancës dhe quen kjo prurit që të vinë të fortet në parlament. A ishi dakord me, jo me protestën, po me finalin e protestës së opozitës me djegjen e bunkerit të Ministrisë së Brendshme? Ke fjalën që duhesh digjesh para betonimit apo mbas betonimit, si e ke? Jo, këtë e tha ti, unë se formulova. Jo, sa se mos e më the këtë. Ai ishte një turp. Ka një bunker shpreh më tepër. Është një akt dhune që i bëhet asaj pjesë të Shqipërisë që është dhunuar nga ajo Ministria e Brendshme. Kryeministri thotë që ai është porta e një muzeu. Po s'është bunkeri portë muzeu, dhe që mështë të bëni budalejnë fare. Dhe mungesa e tolerancës është edhe bërja budalejnë të tjerve. Dhe me që së tjerët budalejnë, po e fillojnë barë neve të nese këtë quhet fillim. Debatimi i fundit në lidhje me këtë shtesë ka qenë edhe dekorimi i aty që qyshin kategoria A, i veteranëve, po ndërkohë aty kishte hetus, ishte oficer sigurie. Ajo kategori A doli mbrapa, u thash. Veteranët ishin kategorizuar në atë kohë. Po A, B, C. Dhe në një kohë kishte u bë një ligj ilustracionit i cili mund të aplikoheshe, po të vazhdonte të jetonte ai ligj edhe për këtë gjë. Pra nuk mund të marrësh favore kur ka të... veteranë sot që me vërtet kanë luftuar. Se jeni studiuze, du të adini mirë këti që. Edhe mund të ketë. Po që kanë qenë pionerë në atë, do dhëmë pionerë në atë debatikë. Kanë qenë, kam takuarën që kanë qenë nga 16-18 vjeqë, 20 vjeqë, mund tjetë në një. Dhe që shafër një shekullin në poshtë. Po në lista ka plot. Po të ishë sigurim sa që u dekoruan? Si që u dekoruan, se vëdhe. U dekoruan një pjesë nga... Për puni shërbyen, shumë prej tyre, kur thani kemi shërbyen shtetit me ligjit e shtetit. Pra mohojnë që shteti ka qenë kriminal. Ta thash dhe njerë në ligjin këtu e këtu. Po? Rastësisht është këtu, sepse isha të shkruanja. Gjua vetë të të drejtën e informimit. Thuhet në një nen të veçantë të ti që po? Nuk ketë drejt të pyesësh. Ketë drejt të pyesësh a ka qenë spion, bashkëpunëtorë, po? I fshet, i sigurimit,
personë sekret që në platformat, të pëshë në ka qenë drejtues i lartë i sigurimit, po jo operativ i sigurimi, jo jetues, sepse ata vazhdojnë të jenë në punë sot dhe të drejtojnë shërbimet informative. Ky numër është i madh apo ju i vë? Ska rëndësi dhe një tjetër është i mjaftueshëm për të thënë mentalitetin. Ky debati nxori dhe disa dhëna të tjera që Enver Hoxha mban grada, tituj, vlerësime etj etj. 5 vjet kryeministët, si e latin Enver Hoxhën heroi popullit zoti Meksi? Ashtu merreshim fare me atë punë. 2-3 vjet e para kishim fillonte mbledh mëngjesi me bukën, ndarjen e bukës dhe korrentin. Për shkak të defekteve të pafundme që ti. Do të thënë jeni duke thënë që këtë pyetje mund t'ia bëja kryeministit Berisha. Po shumë të tjerëve që janë brapa, nuk e di si veprohet ligjërisht në përvendet e tjera për këtë punë. Nuk e kam idenë, domethënë. Se ku ndrohen tituj, tituj si janë më. A është një kauzë e drejtë ajo, do të thënë që Partia Demokratike ka marrë pikërisht kundër kësaj fshehjes ose mbështetjes ndaj komunizmit që po bëjnë aktualisht këta që janë në pushtet majtët dhe që... Unë mund të thaj vetëm këtë që gjatë, masi iku Partia Demokratike në 97-ën dhe erdi Partia Socialiste e Fatos Nanës, nuk ka pasur përmëndje të Enver Hoxhës, mbrojtje të kohës e Enver Hoxhës, as fotografira të ti rrugve dhe në përqfaqje. Pa nuk mund të themi që Edi Rama tani mbron Enver Hoxhën tani, se kjo është për të qeshur. Nuk thash që mbron njeri, unë po them që në atë kohë s'kishte, po të shti ka... Kush e mbështetë? Se tani të themi që Edi Rama ka 1001 gabime, po të themi që Edi Rama mbron Enver Hoxhën. Nuk thash unë, më thua ti. Jo, opozita kësaj... Opozita vëren që ka një dukuri të tillë, unë po ta them që s'ke kjo atë në atë kohë. Jo, dhe autor, jo përgjegjës, po autor bën Edi Rama. Atës, më s'mund ta them se kush është autori saj, zakonisht janë partitë autor, grupet të drejtuese të partive, meqense janë demokratizuar partitë. Pra komunisti thjesht mund mos ketë, ai socialisti thjesht mund mos ketë fare lidhje. A ka sot, do të thënë, element të komunizmit, element të shoqërisë shqiptare që jo thjesht e kanë nostalgji, po e duan komunizmin? Po. Kjo më habit kjo poja jote. Sa hapa para se të vinë një ti internet një gazetë që nxitet ca fotografi të Tiranës, po? Me njëri njëri me pseudonimin Klimax. Sa është, që pas ka qenë, ajo ishte tjera, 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 tjera. Ajo ko. Pësa të tjera, kanë zakonë... Kjo është nostalgji? Në limitet e marëzis politike, jo marëzis zakonë. A kishte në i gjëtë mirë komunizmi, zoti Meksi? Komunizmi në Shqipëri, 50... Komunizmi në Shqipëri që më i keq, se në gjithë vëndet e tjera. Që po të mirë, mundohu gjeshti. Zoti Meksi, si e vlesoni ju natyrisht ju e thatë dhe unë e respektoj atë që ju nuk jeni informuar për detajet e vogla, po si e vlesoni ju Luzim Bashën? Është ai një lider i një politike të re, moderne, sepse mua më rezulton e kam thënë edhe të tjera që është kandidati për kryeministër mbas Ibrahim Biçakut, i cili u bë kryeministër në vitin 2004 dhe ai ishte i fundit i diplomuar në Perëndim, në Akademinë Tregtare të Vienës. Dhe kandidati tjetër është Luzim Basha, kandidat për kryeministër, i cili është diplomuar në Hollandë, do të thonë një shtet perëndimor. A është? Domthonë ti s'ke diplomë, s'e diplomuar në Shqipëri? Jo, unë jam i diplomuar në Shqipëri, kam diplomë. Si... Po se çka ne që jemi diplomuar në Shqipëri, s'kemi diplomë? Në Perëndim ka pasur edhe të tjerë të diplomuar. Mirë, ne duhet të themi që Luzim Basha është diplomuar. Jo, por Mustafa Kruaja ka qenë diplomuar në shkollën mylkie, administratën e lartë. Ismail Kemali me diplomë. Ke atje të gjitha. Aleksandar Meksi ka qenë dhe profesor në universitet perëndimor jashtë e tjera tjera. Se ke besoj edhe. E ke, ke të shkruar atje. Nuk të kam lënë asnjë gjë nuk kam. Ti mos veçoni individat veçantë që jo, ti jepni vetes të drejtën si për të folur dhe për të pyetur për individat veçantë. Ai si i diplomuar jashtë. Po them, a është një politikan. Unë nuk bëj diferencë. Unë si leka nuk bëj diferencë. Dhe quaj shumë të dëmshën politikën e sotshme që përbuzen shqiptarët që rrinë në Shqipëri dhe që shkollohen në Shqipëri. Unë të falenderoj për këtë, sepse... Dhe kam thënë që të adhisë më kanë bërë pyetjen në parlament atëre me keqdashje, dhe ju përmëgjitë që unë jam këtu. Po mirë, fëmijë tuaj... Ka të aftë dhe të pa aftë. Fëmijë tuaj dhe sidomos një nga djemë tuaj që unë nuk e njohë nga afër, po e njohë vetëm përmjet jush me atë krenarin tuaj më tregonit, më keni treguar gjatë tyre viteve dhe vlerësimet maksimale që ai ka marrë në universitet në Itali, është një djalë i aftë që studioi jashtë, po u kthye këtu. Dhe kjo nuk është. Po tjetër s'ka vajtur jashtë.
Po mi pra, do të thonë ka dhe nga kanë qenë. Nuk bëj diferencë ti them ti je budallase s'ke diplomë të jashtme. Ë, do të thonë ju vetë personalisht me fëmijët tuaj. Po këtu pse kanë këtë ky që ka studiuar jashtë favorizohet dhe ky që ka studiuar këtu nuk favorizohet? E kemi pasur edhe në kohë sovjetike këtë punë. Ishte kjo? Po po. Kur erdhën ata nga Bashkimi Sovjetik, u hoqën gjithë të tjerët. Un kam hyrë në shkollën e mesme në vitin 51-52 dhe kishim burra si Kasimati, si Anesti Dushku, si Laca e të tjerë në të tëra gjuhë, matematikë si Babamusa e të tjerët, të cilët dhe sot e kësaj dite i kujtojmë me respekt për aftësit profesionale dhe pedagogike, dhe personalitetin e tyre. Ata fluturuan të tërë, do të ju nuk e bëni. Fluturuan të tërë kur erdhën ta nga Bashkimi Sovjetik dhe unë bëra një gabim mirë, që se që këshim digjuar që kishte në logaritet e betonan mezë, unë kështë apasionuar për të punë, që është e talentuar për këtë punë, që mbaja mend që ishte një metoda klasike që përdorej më përpara dhe jo ishte një metodë sovjetike që përdorej. Dhe bëra një vërejtje dhe një orë e ca një profesor, shumë dashamirës ndaj meje, që më derivon takohem me të, domethënë, dhe flasim me të tjerë, tjerë. Nuk bëri asnjë reagim pas asaj atij incidenti, një gjithë pushimi dhe një orë të tërë folim mbi gabimin, domethënë, që të mendosh se është e mirë, kishte të mirë ajo metodë e kohës e shteteve kapitaliste dhe që kjo metodë sovjetike shumë e mirë, e përparuar e tjera, Për Bela ndodhe që vitin e 4-të, erdi profesor rusë dhe kishë ndryshuar në Rusi, metodë është një metodë tjetër. Ajo që është e para e forcëve shkatërruese, që është gjendjes kufitare, që ishte një shartimi të dyjave, në anë e mirë të njerës në të conet, i përmirësonte me këtë të dytën. Dhe nuk u hapë kjo mua betë më kur, po të thonje, ti e di që kanë bërë shakara me Krushovin dhe kanë hyrë në burg, besoj e di këtë punë. Zotë Meksi, si ka mundësi që në logikën e kësaj që ju thua... Edhe sot po kjo gjë bëhet. Që ka një favorizim të atyre që janë diplomuar jashtë me pa të drejtë, si ka mundësi që në gjykatat shqiptare, si pas Ministrit Drejtësisë, që ka bërë një verifikim kote fundi dhe unë e kisha në studion në emisionin tim për para disa ditësh, tha që nuk ka asnjë jurist të diplomuar jashtë që tjetë sot gjykatës. Që do të thotë ka? Që ka në të kundërtën. Që është po gabim sa e parave kjo. Jo, pse, si ka mundësi? Me gjitha të ti duhet dishti për të hyrë në punë në një firmë prestigjose është Deloitte të tush, po? Nuk të pyese ku e ke mbaruar universitetin. Qar universiteti ke mbaruar më sakt? Se shkonë në mëndet pyesin për vënd ata. Jo, zëvoj universiteti që ke mbaruar jashtë është universiteti mirë, është normale. Jo, ja, nuk të pyesin Deloitte të tush, jo në Shqipëri, jo, atje në vëndet e tyre, jashtë. Nuk të pyet qëfar universiteti ke mbaruar, qëfar ditë të bësh dhe ku ke punuar. Referencën e punës. Po, në këtë kontekst, sepse pengesë ka qenë mesatarja 8 për të hyrë në magjistraturë dhe një fjala vjen që ka mbaruar në La Sapienza me 7.5, nuk lejohet të futej të pranohej në magjistraturë. Dhe ky ishin diskutim brenda draftit të projektligjit për të drejtësinë. Cili është mendimi juaj për këtë? Nuk kanë krahasuar të pakrahasueshme sistemin e notave, të atjeshme dhe vlerësimin e notave. Kjo është të quhen formalizëm. Nuk kanë qef që të ndërojnë ata që kanë. A besoni, zoti Meksi, që opozita do arri që të përmbysë qeverin Rama dhe të kryoj qeveri teknike, se ju i njifni mirë këto qeveri teknike, se para se të menu ju dhe tyrin qeveri teknike kemi pasu. Edhe në basi i kam, teknike që dhe... Edhe në basi i kam, a ju ishe pajtimit komtar, po teknike? Ashtë qëjtër e pajtimit komtar. Po teknike ishe dhe, po? Besoni që do rëzohet? Opozita do ta rrëzoi qeverinë Rama? Opozita ku bëj pjesë, unë ka qejf që ta rrëzoi. Se a rrëzohet asaj? Ju bëni pjesë në opozitë? Po, si jam i qeverisë, di që jam në qeveri. Jo, unë di që jeni me qeverinë, po nuk e di që jeni edhe me opozitën. Pastaj unë ta kam thënë me shaka aty që kur kam hyrë në universitet në 55-ën, deri më sot unë kam sharë gjithë një qeverit me përjashtim të 5 vjetëve që kam qenë kryeministri, që nuk shaja qeverinë, po kritikonja dhe bëja vërejtja, po shaja ministrët. Kështu që ti mos u habit, që po them që si jam me qeverin. Kjo është fraza më e bukur, do të thënë në gjithë karrierën tuaj politike, po edhe jetën tuaj në 77 vjetë... Si shqiptari kulluar kam qenë kundra sistemi. Ju vetëm 5 vjetë nuk e keni... Sharë qeverin. Nuk e keni sharë qeverin, ato 5 vjetë kërë ishit vetë kryeministrat. Po kam sharë ministrat. Ke sharë ministrat. Dhe ata që s'bënin pjesë një qeveri. Kë kishit ministri më problematik? Kujtohemi, kanë qenë shumë ministra. Ka qenë shumë ministra. Publicitet. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit, kemi pjesën e katërt për pjesën e fundit. Zoti Meksi,
Ju folët disa herë për pjesën e lustracionit dhe të dosjeve. Kam i pyte tilë që ne ndoshta herë pasere kalojmë në për këto, po vetë më keni nga smuar dhe më nga smoni. Me atë që unë njof nda jush dhe kam kërkuar, me edhe nga bisetet të tu, ju keni qenë një loj deri në vitë në djetë që keni vuajtur, sidomos pjesën profesionale të e nga i regjim. Vetë keni lezuar dosjen të e që është bërë për ju? Pjesërisht. Nuk është e këndshme të ledzosht, të shqetson, të kujton. Ato pjesërisht. Po do të riledzoj kur të ulem për fundimish për të shkuajtur. Po jeni 77 vjetë, si se keni ledzuar? Këtë digjua në një shqiptarë që thotë do vdes kriministat shqiptarë, presidentat e të tërë, e di një do jenë tërë jetën dhe jeta vazhdojnë pa fund. Unë e di që do vdes. Recep Mitrovica me difrashi jetuan shumë si kriministat, jetuan mbit në nëndjetave. Që nga mirë këpun. Kriministët kanë jetuar shumë. Jo përvoj e keqe. Kriministët kanë jetuar shumë. Ata që si ka vrarë Shqipëri të tjera, që kanë arën bastyre. Ata i si u përshatuan pasaj. Se me që u vra po e vranë. U vetë vra. Aty duke, ideja e përgjithme që u vetë vra, po së është dhe për të abitur. Ti një regjim vrasë së mos vrasi. Mirë, kjo është teori, dhe plasë një studime të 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 që u fut në burg, sepse bërë një vjesh ulkojna që hak lysht e vetë. Po? Në mëndë, diktaturat vrasin. Kërë që nuk është për të habitur. Mund të thoshin pasazh të dosjes tuaj që keni lexuar pjesërisht? Mos thuaj këtë që nuk merë me politikë. Këtë na e thuaj, tani. Se kjo s'ka lidhje me Ramën. Kur më pyesin për pun të vrasjes, vetë vrasjes, me në qeo që i kjo në ti, thash hëngshin kokat e tyre, thot poplin këto rastë. Ke ndosje? E është ndosje kjo? Po. Kush ju ka spionuar nga ju që është ndosje? Se mbaj mend. Po jo, nuk do thua shemi, po njëri afërt flas... Ti njojtur. Në punë? Në rreth e punës? Ska rëtë si dhe. Po në thua një gjë nga dosja, zoti Meksi? Nuk thua, nësë ligjit nuk thot që e merë vesh këtë punë. Po si keni arritu të atërish një dosje në tuaj? Ligjërisht? Se kam të rekju ligjit, unë kam ledzuar dosje në time. Si është pjesërisht? Dosjen e vet? Me ligjin e sotshëm mund ta lexojnë. Me ligjin e sotshëm. Po. Edhe me ligjin do bënim, ne ta lexonim sepse ligjin gjerman e kishim dhe ne. Ligjin gjerman për hapjen e dosjeve, jo rregullat gjermane për lustracionin. Se këtu na gënjejnë me Gjermani, nuk na thon këtë pjesën tjetër. Që edhe në Gjermani u bë lustracion. Edhe bëhet në gjithë vendet e lindjes. Në Shqipëri quhet aktivitet kriminal i opozitës antikomuniste. Duaj një koment, zoti Meksi, për atë që quhet emigracioni i habitshëm i shqiptarëve gjatë vitit 2015 dhe pak në vitin 2014. Si ka mundsi? Kam dëgjuar që ju gazetarë dhe opozita, jo gazetarë të qeverisë, thoni që ka ndodhur nga varfëria. Se ju keni një ide tjetër? Jo, nuk thash tash arsyet. Mendoni si kriminalistë që janë ata të Greqisë? Mund të ketë një 2-3 veta të Greqisë, po kanë qenë më shumë se aqë. Si që thoshte një raport gjerman, ishin po? Shqiptarët, po t'i bashkojnë Shqiptarë e Kosovë, ishin shumë, po. Kënë një 50.000 Shqiptarë dhe një 30.000 Kosovarë që kanë hikur. Kanë hikur për një jetë më të mirë, kjo është e sigurt. Kanë hikur se s'po ju ecën mirë këtu, se s'besoj që ju ecën mirë që të rinin. Ata që ju ecën mirë, shkojnë vetëm për pushime e shteti. Apo jo, ose për shopping, si që thonë ju gazetarët në anglisht, për të qenë që edhe ju politikanë. Ti llogarisni, unë jo. Po ju tani ne quhem për pazar, këtë thua se është turqisë ose slavisht. Këtë fjalëve të huaja, ju politikanë 92-shën e keni thënë për të para. Tani mos na vini ne gazetarëve. Ke të mia të botuara, s'ke fjalë tuaj. Kur thash ju, jo ju personalisht, po ju klasa politike e asaj kohe. Si e parashikoni zoti Meksi, kur do bëhet Shqipëria antare e BE-s? Kur na marri BE. Jo kur duam ne. Pse si di që është me qef kjo? Po tani, po s'pa të dëshirë, ju keni bërë kërkesën të partë për andrasim në NATO dhe në BE. Po. Dhe kjo është një merit historike e qeverisë tuaj. Në lindje kemi qenë vëndi parë, du t'a themi këtë, se nuk thuet ose nuk përmëndet si një gjë. Se s'përmëndet, se po e përmëndet dhe thonë që po gjinjen. Jo, kjo është... Ki ne do këshim hyrë, si kur hyrë i Kroacia më në rasin më të vondë, do këshim hyrë në BE, në që se nuk do ndodhin para dhe pas. Në 97-ës, kaj, që ta din shqiptarë dhe sotë. Dhe si e prashikoni, ku mund të bëmi janë të vejës? Pa ata se që kanë bërë një plan që ka 20-24 dhe atere në base do meren me zgjerimin. Ka dhe gojtë kia që thonë, po që bëja, po unës po e thema, dhe nuk e kam qef të them. Zotim i eksim, po kam thënë këte me shaka që zorë se do të arijat, kokë që i do shkoj në këmbë në bëja.
Të shkoj vetë. Rëndë kë. Zotë Meksi... Nuk e dinja që jetojnë gjatë kryeministat për nëjë. Nuk e dinja, jo, e dinja, dinja. Zotë Meksi, nga toj që ju keni parë, jo vetëm Zotë Basha, po gjithë, po themi, leadershipi Partisë Demokratike, ka tërhequr rreth vetes shumë të rinj dhe të reja. Është një gjë e dukshme, besoj ju ka rënë në sy kjo gjë. Të diplomuar perëndim ose dhe jo, nuk është se ka një ndarje në këtë. Si e shikoni këtë, po themi afrim të rinjve në politikë dhe si? Afrimi i të rinjve në politikë është gjithnjë pozitiv. Do të thotë që ti je duke bërë diçka pozitive që të rinjt vinë tek ti. Tërheqja e të rinjve në politikë dhe veçimi i tyre për të ngritur ti, jo vota, sigurisht që është negative, s'është demokratike. Po ardhja është gjithnjë pozitive, tregon se njerëzit kanë pak si nga pala tjetër që vinë këti, se shkonin atje po që për të shkuar. Do doje që dy djemë tuaj të përfshihshin politikë? Nuk kam për zakon që të merrem për t'i thënë të tjerëve se ç'bëjnë, po të duan të përzihen shpunë tyre. Të tjerëve janë fëmijë tuaj, Zoti Meksi? Po s'jam unë që i them. Qofse ata marrin vendim dhe përfshihen politikë, si do ta mirëprisin? Do desha që të përfshiheshin në politikë për përparimin e Shqipërisë dhe demokratizimin e vendit. Për tjera gjëra do kisha qenë. Tha si në vitin 92, Zoti Meksi. Jemi në vitin 2016. Po të thashëm se po ka dhe politika që janë për këtë punë. Në çdo vend të botës më të përparuar ka politika dhe fare regresive. Apo jo? Unë kënaqem sa herë ju kam takuar, sepse kur ju takoj, dhe ju shikoj këtë bibliotekë dhe sa herë kam parë, jam kënaqur. Mbas vitin 1910 ka shumë libra, sidomos të huajve që shkojnë për historinë e Shqipërisë. Po me atë që unë kuptoj dhe di, ju me gjithë keni qenë dakord me ato që kanë shkruar për Shqipërinë. Jo, kam qenë dakord me ata që kanë ndënjë nga 15 vjetë Shqipëri, që kanë jetuar me Shqiptarët, që kanë kuptuar Shqiptarët, po e zëmë që nga Nopqa, Edit Durham, Hasdok, e të tjerë. Dhe nuk jam dakord me ata që kanë ardhur në Shqipëri 3 ditë në Rogner, apo në Sheraton të ashti. Cili është mendimi juaj për Fred Abrams? Kur t'ja e kam në anglisht librin, e kam parë kështu, kur t'ja lexoj të plot, e kam njojtur, kam biseduar me të. Po? Kur t'ja shof të plot, do t'a them. E mos më thuaj që se ke lexuar James Pettifer dhe mjërë? E kam lexuar, të kam thënë dhe që fyrë disa përfqesh. Po s'ma ke thënë në intervist? Se kam thënë në intervist, i kam thënë që kesharë Partinë Demokratike dhe Qeverisën e Partisë Demokratike, duke mos petur asë një nga Partia Demokratike dhe Qeveria Demokratike. Edhe qeshi. Mas sa vjetës u kujtova që ata që përdorishin atje si thënësa dhe sharësa, burime. Nuk e bëra me thonjza burime, se kur vjet me thonjza burimi, në relacionet e sigurimit quhet, jo me emër, spiuni, burimi. Burimet e tyre u bën pjesë të qeverisjes, që deri dje e shanin, e pyeta Pettiferin, James, si bëhet ashti? Edhe qeshi lërë, e thëtë mos është. Si bëhet, se thashti, do të ribotosh librin, duke i pyetur ata ndryshe sot? Po fishen, bërën të fishen? Duket studius serios në kuptimin që mundohet në maksimum të kuptoj realitetin shqiptar, të njohi shkrimet shqiptare e të tjera. Kjo është një gjë pozitive. Ashtu si s'është pozitive, është pozitive një sipërmarrje që një institucion gjerman me Schmidin në krye, ka bërë një histori të Shqipërisë, një përmbledhje artikuj të ndryshme kam aty unë, është pozitive sepse jep dhe argumenta dhe për Kosovën të kundërt, të dy palëve, po s'është pozitive sepse për mungesë të njohjes gjuhës shqipe nuk njohin kërkimet shqiptare të cilat nuk është që janë, sidomos në 20 vite fundit, nuk janë të azhurnuara. Ju jeni për atë që ai që shkon për Shqipërinë duhet njohë patjetër gjuhën shqipe? Jo, të di që shkruhet, të njohë studimet që bëjnë dhe shqiptarët për Shqipërinë. Pse si mia ai punë e tij. Si e komentoni atë, po themi, rishkrimin e historisë nga ajo shtatë historianëve që janë caktuar nga qeveria? Qeverit nuk e mërojnë studiusit. Po edhe tekstet e historisë lën shumë për dëshiruar, Zoti Meksi. Më falë, unë kam shkruajtur i pari dhe ti ke në liber. Unë jam i pari që ka shkruajtur për rishkrimin e historisë. Edhe ke dy artikuj më duket në liber. Po. Pra, s'ka mos një vërejtje, dhe historia shkruajt dhe rishkruajt dhe gjithë botës. Ruhen veprat fundamentale, po edhe rishkruajt. Dhe tuk e unë ka për të njita të qështje, to janë të kohës moderne, libra që e shkruajt ndryshe historinë. Si një studius historisë... Po nuk e mëron qeveria shkencëtarët, kaq. Dhe në kotë komunizmit, në Institutet Monumente, përdoresh një fjalë e imja, që i thonë shkencëtarë e mëruar, për
të treguar që kishte edhe të tillë në atë kohë, nuk është mirë të ketë sot. Si është kultura sot? Do të thënë, çfarë bën se qeveritë investojnë për kulturën dhe studimet e thelluara për... Nuk harxohet shumë, sa duhej. Ka tregus, që nuk na thonë asnjëherë më. Ka tregus në vendet e OCDE-së, që janë 27 evropianët plus Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja, Zelanda, këto të tjera që janë në të BE-zën, që bëjnë 35%, ka tregus sa harxojnë të GDP-së dhe të buxhetit për një fushë për arsimin, për kërkimet shkencore, për kërkimet teknologjike, për këtë rast ne kemi shumë të ulta këto. Kaq. Mjafton që të gjykojmë negativisht këtë gjë dhe të dëmshme për të ardhmen e Shqipërisë. Shtatë kriminalistë kanë varrin jashtë, thotë Meksi. A jeni ju dakord, siç un kam pyetur edhe të tjerë politikanë dhe janë okay që të paktën jashtat e varrit të tyre të vinë në Shqipëri dhe ata kanë drejt në Zotit të ketë një copë tokë, një varr në Shqipëri. Nuk po themi për atë pjesën e nderimit ceremonial sepse kjo është një çështje ngatruar pasaj, fjala vjen e sot pash toptani që ka varrin jashtë i cilësuar zyrtarisht tradhtar, është shumë e vështirë që të hapet ky diskutim, po të drejtën e një varri në Shqipëri, ai unë nuk besoj se i ndalon kushti e ke fjalën, a duhet të ndërhyjë qeveria kurse bën familja? Po, sepse ishi abandonuar. Po edhe ke edhe Shefqet Vlasin, ke edhe Medi Frashin, që janë varret jashtë. Mund të kenë njerëzit e tyre. Jo, mund të kenë njerëzit e tyre jashtë, kam fjalën. Po që është më se normale që ti kenë këtu. Është okay, për ju është një lloj okay, po për asim Fanoli që se javin ata të Amerikës. Mund të duke patur parasysh dhe të Fanolit të thash qofse familjarët janë dhe dëshirojnë. Po, për asim Fanolit ata familjarët nuk janë atje, po, ata është se jep bashkësia. E komuniteti shqiptar amerikan. Duhet parë administrativisht a bëhet dot kjo, por ata kanë një të drejtë se kanë si fanarin e shqiptarizmës, si boshtin rreth të cilit lidhen, mbase mund të jetë kjo. Por Gjep Mitrovica, Shefqet Vërlaci, Medi Frashi që kanë. Qose familjarët e tyre s'kan kundërshtim, do normale do ishte. Jo, të bëj shtet, të bëj qeveria. Po pra. Po se familjarët mund të kenë kundërshtim, thash. Qose janë jashtë familjarët e tyre dhe janë në gjendje ta mbajnë varrin, po themi administrativisht, se çka rregulla jashtë. Nuk ketë drejtë. Jo, se kemi rastin e Musa Fakrujës, që ju e jeni një familje. Po pra, son një familje, bile ai pati dhe një stacionim në Itali një herë dhe pastaj nga ande erdhi këtu. Po se kishte djalë, kishte një djalë. Po dhe ai kishte afër atje. Dhe është edhe ky rast, po të paktën një varr ta ketë zoti Meksin. Shefqet Vlasi. Edhe nuk e bëri qeveria, e bëri familja në atë rast. E bëri familja. Po rastin e qenë Vlorës e bëri qeveria. Nuk je kryeministër. Mirë, qeveria, tani, së shë thënë të vej kërëministë, jo për gjoj gja ju keni qenë në gjoj ceremoni, ishe zënës ministë. Jo, jasë më kuptove, nuk që a i kërëministër. A, nuk ishte ky... E qërem Vlora. E qërem Vlora, po mirë, diskuton. Mirë, ka qenë ministër. Thash, tre... Mëse normale është, nuk kam asë një kundërshtim të ndodhi, që është e protokollit, është protokollit. Jo, është e lidhë me atë pjëtën time, mos ka këto, këtë debatë, Shefqet Vlasi, bashkëpunëtor, Quisling, kjo, këtu e kam fjallet. Po, ca kanë qenë me Jugoslavët, ca me Kinezët, ca me Rusët? Ja, në shpjegoj këtë, mos e thoj këtu, se për shembull, ata që dëgjojnë mund të kenë 20 vjeçar këtu, se kuptojnë fare këtë. Po, e kanë në libër ta lexojnë. Jo, na sqaron këtë, mos e lëkë kështu peng këtë, se po, kuptohet kjo. Kur duam të justifikojmë periudhën e terrorit të kuq apo të zi, po? Të quar si duash për nga bojë, të 45 28-ës them që e kanë fajin Koçi, e kanë fajin Jugoslavët e bënin ata. Domthonë qeveria që e atyre. Dhe ishte gati të bënte bashkimin, këtë e dim. Dinarin e kam arritur unë. Po. Edhe vazhdoi gjatë dinar që kishin mbetur njerëzit i jepnin për lekse që e njëjta madhësi. Dhe do të them që kur qenë sovjetikët bëhesh vullneti i tyre etj etj, me kinezët pak zgjatë punë, prishëm shpejt. Si ndruan mendja ata. Nisët shkurt zoti Meksi mbushën 25 vjet nga rrëzimi i shtatorës e Enver Hoxhës në qendër të Tiranës. Mbas 25 vjetëve, mund të thoni një koment tuaj, sepse her pas here, sa herë që vjen 20 shkurti, ka gjithmonë rrëfime, prietime, komente. Kjo datë simbolike, çfarë është për? Ajo datë ka dëshmitar dhe pyetën ata në radhë të parë. Ju ku ishit atë moment? Kam qenë nga Selije PD-s, kam vajtur, kam dhënë deri vonë sa erdhi. Selije PD-s në rrugën e Kavajës. Kavajës, kam shkuar për të qenë në gatishmëri ke studentët që ishin në grevë.
kam ndonjur me ta derisa u mbyll tër historia. Përpara rrëzimit. Përpara rrëzimit. Jemi takuar me ata që vinin prej andej, unë Beni Mame dhe Agron Qika, në ku vjen Tatë Pjeta që është shtëpia e përndjekurve. Para kuvendit të Selis, të godinës së që mbahen me seancat e kuvendit. Po ish ambasada legata italiane, po. Edhe kam shkuar pasaj atje për të garantuar ruajtjen e studentëve, kishim një frikë që mundën dhe të ndërhyje për t'i nxjerrë. Kjo është data simbol e rrëzimit komunizme apo vendosja e pluralizmit? Se ka një paqartësi, jo paqartësi, po s'dim këtë vendosim. Kush është Se cila është datë që të regonë diçka? Po jo, themi, kjo është dita e fundit e komunizme. A është data 10-10-or? 12-or është data e fundit e rrëzimit komunizme. E 11-12 është themi lukë? 12. Po që ndoli kjo 11? Po, kështë e kanë shkujdo gabim në njëri, themi. Se zbeso që ta kanë pasur me të keqë. Në ka arë ftesa datë... Po kam dhe unë ftesa, do të bion të shqif ftesat, ke qef t'i shojnë qunë. Ftesa kujtë? 2 vjetën për para që është në 12. Po pra e kam dhe 12 dhe 11, këta po themë. Po si kam rritë, që ndodhe? Dhe dhe bëjnë në rejtitje. Do më thënë, ju e një duke të... Në një nga katërin që ka pregatitur ato dosjet e shkëndëruar. E është gabim lapsus jeni duke thënë? Them unë do jetë, nuk kemë interesuar. Tani, ajo, ju e një duke thënë që data e themi limit PD-s, apo vendimi byros politike për shpallën e pluralizmit? Ato ta festoj byroja, nuk ka pun antikomunistët festojnë vendimin e byros. Pa, që për qeshur është kjo? Vendimi fundit i byros politike është vendosja pluralizmit, e? Ti do thua që i pratë pun e bën, festën në 11. Për doja. Jo, këtë se thashëm këtë e thot ju. Jo, këtë jo, këtë thashëm bërë e pyetje. Po thashë është për të qeshur thash që vendimi fundit i byros politike është pa dhe pluralizmë. Jo, ka pas dhe vendime të tjera. Ka bërë... Po mi, kjo është vendimi i fundit në kuptimin... Është historie gjatë po? Për të shpëtuar dhe vetën e tyre për shkak të presionit ndërkombëtar që qie jashtë zakonshëm dhe dy shembujve fundamental në shembjen e sistemit botëror komunist. Që ishin shëmbja e murit e Berlinit pa? Dhe bashkimi, unifikimi, riunifikimi i Gjermanis dhe vrasja e Çaushesut. Shqiptarë si trima që janë dhe që kundërshtojnë, folëm shpesherë për qefin për kundërshtim, evonuan këtë proces. U munduan me gjitha mënyrët të aprovonin dhe më në fund u dorëzuan. Me gjitha të, për fatë të keqë, Partia Demokratike nuk e festoj jubilarin e 25 vjetorit saj, duke i humbur demokratëve të 12 vjetorit dhe atyre që ato 5 ditë bashkë me studentët protestonin Tiranës, në 12 vjetor. E festuan 11? Bëhet sot, i dhe thuaj e festovë. Fest ju e dhe që bëhet ditën e caktuar. Juve ju kanë ftuar zonë? Edhe kur ndryshohet të nëndat e të shtatat e të dyzetat e për vjetorët, ka procedurat, je di, që ditë e fundit e tjere janë. Juve u kanë ftuar zonë Meksi? Po, po. Si një politikan me përvojë, kryeministër, 5 vjetë, 2 mandate, politikan shqiptar, a i marrin ndo i mendim? Fjallëve ndo isha kurioz, që Edi Rama, parasysh është i majtë, mund të thrasë në njerë në një takim, bisedë, që të marrë mendim. Ke dëgjuar ti që bëhen ka këto 25 vjet bëhen takime të këtij lloji? Ka. Ai vërtet s'ka. Di unë shumë që edhe Edi Rama ka bërë takime tani, mos i the, mos janë zim qeverin tani Ramës. Sa shpër Edi Raman? Unë po them këto 25 vjet. Duke pasur qefin tënd që të lavdërosh Edi Ramën, unë thash këto 25 vjet. Qefin tim të lavdëroj Edi Ramën. Tani këtu unë them, ai thash ka 1001 tani, mos u fut mua te kjo. Jo, unë thash këto 25 vjet nuk kam dëgjuar që të thëriten. Juve personalisht askush nuk u ka thirrur qoftë për mendim, as nuk ka marrë mendim. Po mendim marrin kokboshët jo ata që kanë plotësh, mos bëj fare vetë ti. Dhe pyetja. E di pyet atë të shqiptarit thon kolonial, gjeje ti që më hahet mua. E din. Për mos thënë në një aforizëm tjetër që ti kam thënë po që janë për televizion. Dhe pyetja e fundit, duke qenë një mik i gazetarëve, por më shumë, sidomos gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj periudhe, edhe pretendoj dhe e them edhe imi, si është media e Shqipërisë? Ju jeni një njohës shumë i mirë, ka probleme, si dhe vetë. Ka probleme. Të cilit karakter? Nuk po koncepton qartë kalimin drejt online-it. Ka pas rase kur kam gjetur që tu, për shumë para 2 vjetësh u bëj një Financial Times i ndëroj kërë redaktorin, dhe më vonde New York Times i bëri ndryshime, gjë e parë që ju tha, nuk
duam lajme të cilët njerëzit i kanë lexuar 2 orë, 3 orë, 6 orë përpara në internet, duam artikuj informativ dhe analiza, më shumë sesa lajmet, sesa kronika në print. Në print. E njëta gjë vlen edhe për tjetrin që pasqyron atë. Ky ndryshim ka ndodhur, kanë reduktuar në Shqipëri nga viti në vit tirazhi gazetave, janë rritur më tepër pas sesa duhet të ketë gazetat online, sa të çorodisin në Facebook. Vdiq kjo ngjalla i e u bë kjo u bë ajo etj etj. Jo, jo, Umberto Ecos që budallaj i fshatit jep komente. Po thoshte diçka në fund që ju gazetarët sikur se fat më duket, unë e lexova në italisht, po. Cila? Që kjo na vë detyrë që të jemi më serioz në informacionet, në artikujt, në analizat që japin gazetat dhe përgjegjësi për gazetarët që të mos ngelin informues vetëm budallën e fshatit. Mos ngelin informues vetëm budallën e fshatit, sa e bukur. Është shumë gjë interesante ta mbyllim këtë emision po, me këtë frazë. Unë them që sot nuk kam fshatar, kam vetëm qytetar, siç dëgjojmë të thuhet. Po Umberto Eco bashkia, kështu që nuk vlen në Shqipëri kjo punë. Okej, okay, zoti Meksi, ishte kënaqësi që ishit pjesë e emisionit tim. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ky ishte emisioni im për sot. Nëse në 13:00 ritransmetim nga ora, le të qofë mirëpafshim.